Pas një zhdukjeje pa shpjegim, bashkëshortja e një biznesmeni gjendet duke jetuar si një person tjetër, pa kujtime për atë që ishte. E ndarë mes jetës luksoze që ka harruar dhe shtëpisë së thjeshtë që ka mësuar ta dojë, ajo mbetet e bllokuar mes dy botëve. Dhe ndërsa të gjithë presin një zgjedhje, ajo kupton se rruga e vërtetë ndoshta nuk është kthimi, por rishpikja e vetes. Para se të fillojmë, bëhu pjesë e familjes sonë këtu në kanal, abohu tani, lëre pëlqimin tënd, na ndihmon jashtëzakonisht shumë në punën tonë, dhe shkruaj në komente se nga cili qytet po na ndjek. Më pëlqen shumë të di se deri ku arrijnë historitë tona. Dielli ende nuk kishte lindur kur Roberti parkoi makinën në hyrje të Laprakës, edhe një herë. Duart i dridheshin lehtë ndërsa hapi bagazhin dhe nxori rrotullën e posterave që kishte porositur për t'u printuar një ditë më parë. E njëjta fytyrë e buzëqeshur e Elenës e vështronte nga çdo fletë letre, me ata sy kafe që ai i njihte përmendësh, flokët gështenjë të hapur që i binin mbi supe, buzëqeshja që dikur ndriçonte çdo ambient. Kishin kaluar 412 ditë që kur Roberti bënte këtë gjë. 412 ditë që kur ishte zgjuar një mëngjes të shtune dhe Elena thjesht nuk ishte më aty. Krevati ende ruante ngrohtësinë e trupit të saj, jastëku ende kishte aromën e flokëve të saj, por ajo ishte zhdukur sikur të ishte tretur në ajër. Në fillim, të gjithë menduan se ajo kishte dalë për një shëtitje në mëngjes në parkun e madh të liqenit, siç bënte zakonisht. Roberti madje përgatiti mëngjesin special që ajo e adhuronte në fundjavë, me byrek të vegjël të ngrohtë dhe lëng portokalli të shtrydhur në çast. Por kur ora shënoi 10 të mëngjesit dhe Elena nuk u kthye, një ndjenjë e çuditshme filloi të rritej në gjoksin e tij. Hetuesi i parë privat që Roberti punësoi tha se shumica e njerëzve të zhdukur kthehen brenda 48 orëve. I dyti foli për një javë. I treti, më me përvojë, e shikoi Robertin në sy dhe i tha me sinqeritet se pas 6 muajsh, shanset zvogëloheshin në mënyrë drastike. Por Roberti refuzonte të dëgjonte statistika. Elena nuk ishte një statistikë. Ishte gruaja që flinte e përqafuar me të çdo natë, që këndonte me zë të ulët ndërsa ujiste lulet në ballkon, që qante duke parë reklama margarinash në televizor. Atë mëngjes të ftohtë korriku, Roberti ecte nëpër rrugët e ngushta të lagjes duke ngjitur më shumë postera. Rutina e tij ishte bërë mekanike me kalimin e muajve. Zgjohej në 5 të mëngjesit, kontrollonte grupet në WhatsApp ku postonte foton e Elenës, rishikonte emailet me shpresën për ndonjë gjurmë, dhe dilte për të mbuluar një lagje tjetër të qytetit. Tashmë kishte mbuluar të gjithë zonën jugore të Tiranës, qendrën, një pjesë të zonës lindore. Tani ishte në periferi, ku njerëzit i shikonin posterat me më shumë vëmendje, ku kishte më shumë solidaritet mes të panjohurve. Muret e shtëpisë së tij ishin shndërruar në një qendër operacionesh. Harta të Tiranës mbulonin dhomën e ngrënies, me gjilpëra me kokë me ngjyra që shënonin ku ishte ngjitur çdo poster, ku ishte intervistuar çdo dëshmitar i mundshëm. Stiva letrash grumbulloheshin mbi tavolinën e kafes, raporte hetuesish, dëshmi miq, regjistra spitalor që Roberti i kërkonte në mënyrë obsesive. Motra e tij Klara i kishte sugjeruar tri herë që të kërkonte ndihmë psikologjike. Shoku i tij më i mirë, Besniku, ndaloi së vizituari pasi Roberti e akuzoi se nuk i interesonte sa duhet për zhdukjen e Elenës. Roberti nuk arrinte ta kuptonte se si njerëzit vazhdonin jetën e tyre normalisht. Si Besniku filloi të dilte sërish në fundjavë, si Klara vazhdonte të postonte foto udhëtimesh në Instagram, si e gjithë bota dukej se kishte harruar që Elena ekzistonte. Për të, koha kishte ndaluar atë mëngjes të shtune. Ai ende flinte në anën e djathtë të krevatit, duke e lënë të majtën të lirë për kur ajo të kthehej. Ende blinte biskotat me xhenxhefil që ajo i adhuronte. Ende e linte derën e përparme të pambyllur, në rast se ajo kishte humbur çelësat. Kompania e Robertit, një firmë ndërtimi që kishte lulëzuar për vite me radhë, tani funksiononte në pilot automatik. Ai shfaqej në zyrë vetëm për të nënshkruar dokumente urgjente dhe për të kontrolluar nëse kishte ndonjë mesazh për Elenën. Punonjësit e tij pëshpëritnin nëpër korridore për shefin që ishte çmendur nga trishtimi. Robertit nuk i bëhej vonë. Paratë mund të rikuperoheshin. Elena, jo. Ndërsa ngjiste një poster në derën e një furre buke, Roberti ndjeu se dikush po e vëzhgonte. U kthye dhe pa një vajzë rreth 10 vjeçe të ndalur në trotuar, duke e ngulur shikimin te fotoja me sy të zgurdulluar. Ishte një fëmijë i dobët, me flokë kaçurrel të lidhur bisht, e veshur me një uniformë shkolle paksa të madhe për trupin e saj të vogël. Zotëri, tha ajo me një zë të butë, por të vendosur. Kjo gruaja në foto është mamaja ime. Zemra e Robertit filloi të rrihte me shpejtësi. Për më shumë se një vit, ai kishte dëgjuar qindra informacione të rreme. Njerëz që betoheshin se e kishin parë Elenën në vende të ndryshme të qytetit, gjithmonë duke u zbuluar si gabime ose përpjekje për t'i zhvatur para. Por kishte diçka në zërin e asaj vajze, një siguri e pafajshme që ia bëri këmbët të dridheshin. Si kështu, mamaja jote? pyeti Roberti, duke u ulur në gjunjë për të qenë në nivelin e fëmijës. Ajo jeton me mua dhe babin tim. Erdhi në shtëpinë tonë e lënduar, nuk mbante mend asgjë. Babi u kujdes për të dhe tani ajo është mamaja ime. Vajza fliste me natyrshmërinë e dikujt që tregon se çfarë ka ngrënë për mëngjes. Roberti ndjeu se bota po i rrotullohej rreth tij. Ku ku banoni? Aty afër. Do që të të çoj atje? Udhëtimi deri te shtëpia ishte më i gjati në jetën e Robertit, edhe pse zgjati vetëm 5 minuta. Vajza, e cila u prezantua si Izabela, fliste pa pushim për shkollën, për mënyrën se si mamaja e saj e re bënte pudingun më të mirë me qumësht të kondensuar në botë, për sa e lumtur ishte që nuk ishte më vetëm me babin e saj. Roberti mezi arrinte t'i përpunonte fjalët, me gjakun që i pulsonte në vesh. Shtëpia ishte e thjeshtë, një ndërtesë dykatëshe me suva të rënë dhe një kopsht të vogël përpara. Një motor i vjetër ishte parkuar pranë një buburreci blu që Roberti nuk e njohu. Izabela shtyu portën e vogël prej hekuri dhe bërtiti, Mami. Ka një burrë këtu që do të flasë me ty. Kur dera e përparme u hap, Robertit iu desh të mbahej te porta për të mos rënë. Ishte Elena. E njëjta Elena që buzëqeshte në posterat e shpërndarë në të gjithë Tiranën. E njëjta Elena që kërcente nëpër kuzhinë kur mendonte se ai nuk po e shikonte. E njëjta Elena që ai e kishte kërkuar në çdo cep, në çdo fytyrë në turmë. Por ajo e shikoi Robertin sikur të ishte një i huaj i plotë. Mirëdita, tha ajo, me mirësjellje. Izabela tha se ju donit të flisnit me mua? Roberti nuk mundi të fliste. Vetëm arriti të shikonte fytyrën e gruas që donte, duke kërkuar ndonjë shenjë njohjeje, ndonjë shkëlqim të njohur në sytë kafe. Elena vishte rroba të thjeshta, një bluzë të çelët dhe një fund xhins. Ishte më e dobët se sa e mbante mend, me lëkurën paksa të nxirë, sikur kalonte më shumë kohë në diell. Flokët i kishte më të shkurtër, të prerë në lartësinë e supeve. Ti nuk nuk më njeh? Roberti më në fund arriti të pëshpëriste. Elena rrudhi vetullat duke studiuar me vëmendje fytyrën e tij. Më falni, por duhet? Njihemi nga diku? Në atë moment, një burrë u shfaq pas saj, duke fshirë duart në një leckë të ndotur me graso. Ishte një burrë rreth të dyzetave, me flokë të thinjur, duar të kallojzuara, lloji i personit që Roberti normalisht do ta takonte vetëm kur çonte makinën te mekaniku. Burri shikoi nga Roberti te Elena me një shprehje shqetësimi në rritje. Ndodhi gjë, Lena? pyeti ai, duke përdorur një nofkë që Roberti nuk e kishte dëgjuar kurrë. Ky zotëria tha se më njeh, u përgjigj Elena, pa i hequr sytë nga fytyra e Robertit. Roberti ndjeu lotët t'i digjnin pas syve. Elena ishte gjallë. Ishte mirë. Por ishte sikur gruaja që ai e kishte kërkuar me dëshpërim të kishte vdekur dhe një e huaj të kishte zënë vendin e saj. Një e huaj që përgjigjej me emrin Lena dhe thërriste një burrë tjetër kur ndihej e kërcënuar. Unë quhem Robert Mema, tha ai, me zërin që i dridhej. Elena ti je gruaja ime. Heshtja që pasoi ishte shurdhuese. Izabela shikonte nga një i rritur te tjetri, pa e kuptuar tensionin në ajër. Mekaniku bëri një hap përpara, sikur donte ta mbronte Elenën nga ndonjë rrezik. Dhe Elena vazhdoi ta shikonte Robertin me atë shprehje konfuze dhe paksa të frikësuar. Mendoj se jeni ngatërruar, tha ajo, me butësi. Unë nuk jam e martuar. Jetoj këtu me Jakupin dhe Izabelën prej gati një viti. Unë quhem Lena. Jo, Roberti tundi kokën me forcë. Emri yt është Elena Maria Santos. Ke lindur më 12 mars të vitit 1990. Ngjyra jote e preferuar është bluja. Ke një shenjë të vogël në gjurin e majtë nga kur u rrëzove nga biçikleta në moshën 7 vjeç. Ti. Ti u zhduke nga shtëpia 412 ditë më parë. Elena çoi dorën instinktivisht te gjuri i majtë, dhe Roberti pa një fije dyshimi të kalonte nëpër sytë e saj. Jakub, tha ajo, pa e shkëputur shikimin nga Roberti, mendoj se është më mirë të flasim brenda. Mekaniku tundi kokën dhe u tërhoq për t'i hapur rrugën. Roberti e ndoqi Elenën brenda në shtëpinë e thjeshtë, me zemrën që i rrihte sikur do të shpërthente. Dhoma e ndenjes ishte e vogël, por e ngrohtë, me mobilje të vjetra por të mirëmbajtura, fotografi të Izabelës të shpërndara nëpër rafte, dhe një aromë ushqimi shtëpie në ajër. Elena u ul në divanin me lule dhe i bëri shenjë Robertit të ulej në kolltukun përballë. Jakupi qëndroi në këmbë, i mbështetur në mur, qartësisht i sikletosur nga situata. Më trego versionin tënd të historisë, tha Elena, me një zë që Roberti e njohu si të sajin kur përpiqej të ishte e duruar. Dhe Roberti tregoi. Tregoi për mëngjesin kur u zgjua dhe ajo ishte zhdukur. Tregoi për hetuesit, për posterat, për netët pa gjumë duke e kërkuar. I tregoi portofolin, ku mbante foto të tyre të dyve në udhëtime, në ditën e dasmës, në ditëlindje. I tregoi unazën që mbante në gisht dhe unazën e saj, që ai e mbante në një zinxhir në qafë që nga zhdukja. Elena dëgjonte gjithçka me vëmendje, por Roberti e kuptonte se ishte vëmendja e sjellshme e dikujt që dëgjon historinë e një të huaji. Nuk kishte njohje, nuk kishte kujtesë, nuk kishte dashuri. Kishte vetëm kureshtje dhe ndoshta pak keqardhje. Lena erdhi këtu e lënduar dhe konfuze, foli më në fund Jakupi, me një zë të ulët dhe të ngjirur. Nuk mbante mend asgjë, as emrin e saj. Mjekët thanë se kishte pësuar një traumë në kokë. Askush nuk u shfaq për ta kërkuar, kështu që. Kështu që ju e mbajtët këtu, shpërtheu Roberti, duke ndjerë një përzierje mirënjohjeje dhe zemërimi. Askush nuk e mbajti, u përgjigj Jakupi, me qetësi. Ajo zgjodhi të qëndronte. Kur u shërua, i ofrova ndihmë për të gjetur familjen e saj, por ajo tha se ndihej si në shtëpi këtu. Roberti shikoi Elenën, duke kërkuar ndonjë shenjë të gruas që njihte. Me të vërtetë nuk mban mend asgjë? Për mua? Për shtëpinë tonë? Për martesën tonë? Elena mbylli sytë për një moment, sikur po përpiqej të kujtohej. Kur i hapi sërish, kishte trishtim në ta. Ndonjëherë kam imazhe të shkurtra vendesh, fytyrash. Por asgjë konkrete. Asgjë që të ketë kuptim. Ajo bëri një pauzë, duke shikuar Jakupin dhe pastaj Robertin. Jeta që unë njoh është këtu. Jakupi dhe Izabela janë familja ime. Fjalët e goditën Robertin si grushte. Ai kishte kaluar më shumë se një vit duke kërkuar gruan që donte, vetëm për të zbuluar se ajo kishte gjetur një familje tjetër, një jetë tjetër, një dashuri tjetër. Dhe më e keqja nga të gjitha, ajo dukej e lumtur. Izabela hyri me vrap në dhomë, duke injoruar tensionin në ambient dhe u hodh në prehrin e Elenës. Mami, do të hash darkë me ne sonte? Babi tha se do të bënte ato makaronat që të pëlqejnë ty Elena e përqafoi vajzën me një dashuri të sinqertë, dhe Roberti pa në fytyrën e saj një shprehje dashurie amtare që nuk e kishte parë kurrë më parë. Ishte sikur Elena të ishte bërë një version tjetër i vetes, një person që ai nuk e njihte. Sigurisht, bija ime, u përgjigj Elena, duke i puthur majën e kokës Izabelës. Roberti u ngrit vrullshëm, i paaftë të duronte më. Gruaja e tij ishte gjallë, por gruaja që ai donte dukej se kishte vdekur diku midis zhdukjes dhe atij momenti. Dhe në vend të saj ishte një e huaj e quajtur Lena, që donte një fëmijë tjetër dhe jetonte me një burrë tjetër. Më duhet të iki, tha ai, me zërin e thyer. Elena u ngrit gjithashtu, me Izabelën ende në krah. Robert më vjen shumë keq. Do të doja vërtet të kujtohesha. Por nuk mund të detyroj diçka që nuk ekziston. Roberti tundi kokën, pa mundur të fliste. Në derë, ai u kthye për herë të fundit. Nëse ndryshon mendje, nëse kujton diçka numri im është në poster. Dhe doli nga ajo shtëpi me zemrën të thyer në një mënyrë krejtësisht të re. Elena ishte gjallë, ishte e sigurt, ishte e lumtur. Por ajo nuk ishte më e tija. Dhe Roberti nuk kishte ide se si të përballej me këtë zbulim që e kishte dëshiruar kaq shumë dhe që, në të njëjtën kohë, e shkatërronte plotësisht. Rruga e kthimit te makina ishte e mjegull. Roberti ngau makinën nëpër rrugët e Tiranës me lotët që i rridhnin nëpër fytyrë, pa mundur të përpunonte plotësisht atë që sapo kishte ndodhur. E gjeti Elenën, por e humbi në një mënyrë që nuk e kishte imagjinuar kurrë të ishte e mundur. Dhe tani duhej të zbulonte nëse kishte ende shpresë për të rikuperuar gruan që donte apo nëse duhej të mësonte të pranonte se ajo ishte bërë një person tjetër, një person që nuk e donte më. Roberti nuk fjeti atë natë. Qëndroi ulur në kolltukun e dhomës së ndenjes duke parë stivat e letrave të shpërndara në tavolinën e kafesë, hartat në mur, gjithë atë obsesion që i kishte dominuar jetën për më shumë se një vit. Elena ishte gjallë. Kjo ishte mrekullia që ai e kishte kërkuar çdo natë. Por askush nuk e kishte përgatitur për mundësinë që ajo të ishte gjallë dhe të mos e mbante mend, që ajo të ishte gjallë dhe të donte njerëz të tjerë. Kur lindi dielli, Roberti tashmë kishte një plan. Nëse Elena kishte humbur kujtesën, ai do ta ndihmonte ta rikuperonte. Nëse ajo nuk e mbante mend dashurinë që kishin, ai do ta bënte të dashurohej sërish me të. Nuk kishte rëndësi sa kohë do të duhej, nuk kishte rëndësi se çfarë do të kushtonte. Ai kishte pritur 412 ditë për ta gjetur, mund të priste edhe disa muaj të tjerë për ta rifituar. Ndalesa e parë ishte në shtëpinë e nënës së Elenës. Zonja Silva jetonte në një apartament komod në lagjen Komuna e Parisit dhe Roberti nuk e kishte vizituar që nga muajt e parë të zhdukjes. Marrëdhënia mes tyre ishte komplikuar kur ajo i sugjeroi që të ndalonte së kërkuari dhe të përpiqej të vazhdonte përpara. Në atë kohë, Roberti e akuzoi se kishte hequr dorë nga vajza e saj. Tani, ngjiste shkallët e pallatit me zemrën të shtrënguar, duke e ditur se duhej të gëlltiste krenarinë. Robert? Zonja Silva hapi derën me një shprehje habie dhe shqetësimi. Në moshën 62 vjeç, ajo ishte një version më i vjetër i Elenës, me të njëjtët sy kafe dhe të njëjtën mënyrë delikate të anonte kokën kur ishte konfuze. Ka ndodhur gjë? E gjeta, Silva. E gjeta Elenën. Gruaja më e moshuar u mbështet në pragun e derës, sikur këmbët do t'i lëshonin. Roberti e mbajti, duke e udhëhequr brenda në apartament. Zonja Silva u la të binte në divanin e dhomës së ndenjes, me duart që i dridheshin. Ku? Si? A është mirë? Roberti i tregoi gjithë historinë, nga momenti kur Izabela e ndaloi deri te biseda në shtëpinë e thjeshtë në Laprakë. Pa fytyrën e zonjës Silva të kalonte nëpër të gjitha emocionet që ai vetë i kishte ndjerë, lehtësim, konfuzion, dhimbje, shpresë. Amnezi, përsëriti ajo, sikur po testonte peshën e fjalës. Dhe ajo me të vërtetë nuk mban mend asgjë? Asgjë. Më shikoi sikur të isha një i huaj. Roberti bëri një pauzë, duke mbledhur guximin për atë që do të vinte më pas. Silva, kam nevojë për ndihmën tënde. Ti e njeh Elenën më mirë se kushdo. Kam nevojë të di si ta bëj të kujtohet. Zonja Silva u ngrit dhe shkoi te një raft plot me albume fotografish. Nxori një nga më të vjetrit dhe e hapi mbi tavolinën e kafesë. Faqet e zverdhura tregonin Elenën fëmijë, Elenën adoleshente, Elenën të re. Në të gjitha fotot, ajo buzëqeshte me atë të njëjtën buzëqeshje të ndritshme që Roberti e njihte aq mirë. Vajza ime ka qenë gjithmonë e ndjeshme ndaj aromave dhe shijeve, tha zonja Silva, duke kaluar gishtat mbi një foto të Elenës në moshën 15 vjeç. Kur ishte fëmijë dhe mërzitej, i bëja puding me qumësht të kondensuar. Ishte e vetmja gjë që e qetësonte. Dhe e adhuronte parfumin francez që babai i saj ma dhuroi për përvjetorin tonë të martesës. Gjithmonë vidhte spërkatje kur mendonte se nuk po e shihja. Roberti i shënonte të gjitha mendërisht. Parfum, puding, kujtime fëmijërie. Ndoshta këto gjëra të vogla mund të hapnin një derë në mendjen e Elenës. Ka edhe diçka tjetër, vazhdoi zonja Silva, me zërin më të ulët. Në muajt e fundit para zhdukjes, Elena ishte e çuditshme. Më e heshtur, më e largët. E pyeta disa herë nëse gjithçka ishte në rregull, por ajo gjithmonë thoshte se ishte vetëm lodhje nga puna. Roberti rrudhi vetullat. Elena nuk i kishte përmendur kurrë ndonjë problem. Përkundrazi, ata po planifikonin një udhëtim në Maldive dhe po flisnin për mundësinë e zgjerimit të familjes. Çfarë lloj e çuditshme? Qante papritur, ndonjëherë. Dhe shikonte fotot e kohës kur ishte fëmijë, sikur po përpiqej të kujtonte diçka. Një herë, më pyeti nëse mendoja se do të ishte një nënë e mirë. Zonja Silva e mbylli albumin me kujdes. Robert, je i sigurt që nuk kishte asgjë që po ndodhte mes jush para se ajo të zhdukej? Pyetja e bezdisi Robertin më shumë se sa donte ta pranonte. A kishte pasur shenja që ai nuk i kishte vënë re? Biseda të pathëna? Probleme që ai i kishte injoruar? Kishim disa mosmarrëveshje për fëmijët, pranoi ai, më në fund. Unë doja të prisnim edhe disa vjet për të pasur fëmijë, të përqendroheshim fillimisht në zgjerimin e kompanisë. Elena donte të fillonim të provonim menjëherë. Por kjo është normale mes çifteve, apo jo? Nuk ishte diçka që mund ta bënte atë të arratisej. Zonja Silva e shikoi me një shprehje që Roberti nuk arriti ta deshifronte. Ndonjëherë, njerëzit mbartin dhimbje që as vetë nuk i kuptojnë plotësisht. Ata kaluan gjithë mëngjesin duke organizuar një strategji. Zonja Silva mblodhi objekte personale të Elenës, parfumin e preferuar, letra që ajo kishte shkruar në adoleshencë, arushin pelush që ajo e ruante që nga fëmijëria. Roberti fotografoi faqet e albumeve të familjes dhe shënoi receta që Elena i adhuronte. Nëse kujtesa e saj nuk kthehej natyrshëm, ata do ta ndihmonin me stimuj familjarë. Të nesërmen pasdite, Roberti u kthye në shtëpinë në Laprakë. Këtë herë, solli dhurata, kukulla për Izabelën, vegla pune për Jakupin dhe për Elenën, parfumin francez që zonja Silva kishte përmendur. Jakupi e priti në derë me një shprehje të kujdesshme. Ishte një burrë i pak fjalëve, me duar të trasha të dikujt që punonte me motor dhe një mënyrë të drejtpërdrejtë për të parë njerëzit në sy. Roberti vuri re se ai ishte disa vite më i madh se Elena, ndoshta në fund të të dyzetave, dhe kishte një qetësi që binte në kontrast me ankthin e tij të vazhdueshëm. Lena po ndihmon Izabelën me detyrat e shtëpisë, tha Jakupi, pa u larguar nga hyrja. Ndoshta është më mirë të kthehesh një ditë tjetër. Të lutem, këmbënguli Roberti. Dua vetëm të flas me të disa minuta. Kam sjellë disa gjëra që ndoshta e ndihmojnë të kujtohet. Jakupi hezitoi, por përfundimisht u tërhoq për ta lënë të hynte. Shtëpia mbante erë dreke shtëpie dhe pastërtie, një erë shtëpie që i shkaktoi Robertit një therje ziliqe. Në dhomën e ndenjjes, Elena ishte ulur në tavolinë me Izabelën, duke e ndihmuar vajzën me problemet e matematikës. Kur pa Robertin, ajo buzëqeshi me mirësjellje, por ai vuri re një tension në supet e saj. Përshëndetje, Robert. Nuk e prisnim vizitën tënde sot. Solla disa gjëra për ju, tha ai, duke i dhënë paketën me kukulla Izabelës, e cila bërtiti nga gëzimi dhe doli me vrap për t'ia treguar kukullat Jakupit. Dhe kjo është për ty, i zgjati kutinë e vogël me parfum Elenës. Ajo e mori kutinë me kujdes, sikur të ishte diçka e brishtë. Nuk ishte nevoja. Hape, kërkoi Roberti, duke vëzhguar çdo mikro shprehje në fytyrën e saj. Elena hapi paketimin dhe mbajti shishen e qelqit mes gishtave. Ishte i njëjti parfum që ajo përdorte kur u njohën, 10 vjet më parë, në një festë diplomimi të miqve të përbashkët. Roberti e mbante mend herën e parë që ndjeu atë aromë, si i ishte marrë mendja kur ajo kaloi pranë tij në pistën e kërcimit. Është i bukur, tha Elena, duke spërkatur pak në kyçin e dorës dhe duke e nuhatur. Për një moment, Roberti pa diçka të kalonte nëpër sytë e saj. Një shkëndijë, një dyshim, një pothuajse kujtim. Por zgjati vetëm disa sekonda. Të pëlqente ky parfum, tha Roberti, me kujdes. E përdorje gjithmonë kur dilnim për darkë. Elena nuhati sërish kyçin e dorës duke mbyllur sytë. Më duket e njohur. Por nuk di të them pse. Ishte një fillim. I vogël, por ishte diçka. Elena, Roberti iu afrua në tavolinë, do të doje të dilje me mua nesër? Vetëm për të biseduar, për të njohur më mirë situatën. Mund të të çoj për drekë në ndonjë vend që ju e frekuentoni. Shprehja e Elenës u mbyll pak. Robert, e kuptoj që kjo duhet të jetë shumë e vështirë për ty por duhet të kuptosh se jeta ime është këtu tani. Me Jakupin dhe Izabelën. Nuk po të kërkoj të braktisësh asgjë, u nxitua të thoshte Roberti. Dua vetëm një shans për të biseduar, për të të ndihmuar ndoshta të kujtosh disa gjëra. Vetëm një pasdite. Jakupi hyri në dhomë në atë moment, me Izabelën pranë tij duke luajtur me kukullat e reja. Lena, tha ai, vendimi është yti. Por ndoshta është më mirë të mos shkosh vetëm me të. Mbrojtja në zërin e Jakupit e irritoi Robertin. Unë nuk jam rrezik për të. Unë jam burri i saj. Ti je burri i gruas që ajo ishte dikur, u kundërpërgjigj Jakupi, me qetësi. Lena që unë njoh mund të mos dojë të rijetojë një të kaluar që nuk e mban mend. Mjaft, të dy, Elena ngriti zërin për herë të parë që kur Roberti e kishte rigjetur. Unë mund të flas për veten time. Ajo shikoi nga njëri burrë te tjetri, dukshëm e bezdisur nga tensioni. Robert, pranoi të ha drekë me ty nesër. Por Jakupi do të më sjellë dhe do të më marrë. Kjo ose asgjë. Roberti donte të protestonte, por e kuptoi se ishte më mirë të pranonte kushtet e saj sesa të rrezikonte të humbiste plotësisht mundësinë. Në rregull. Në ç'orë? Në mesditë. Por duhet të kthehem në orën 3. Izabela ka kurs shtesë dhe unë e çoj gjithmonë. Ranë dakord të takoheshin në qendrën tregtare CEG, një vend neutral ku Roberti shpresonte se Elena do të ndihej e sigurt. Kur ai doli nga shtëpia, kishte një përzierje shprese dhe shqetësimi në gjoks. Një pasdite e tërë me Elenën. Ndoshta ishte kohë e mjaftueshme për të filluar të thyente barrierat që amnezia kishte ndërtuar. Atë natë, Roberti u përgatit sikur do të shkonte në takimin e parë të jetës. Zgjodhi këmishën blu që Elena gjithmonë thoshte se ia theksonte sytë, parfumin mashkullor që ajo ia kishte dhuruar për ditëlindjen e fundit. Planifikoi çdo detaj të asaj që do të thoshte, çdo histori që do të tregonte, çdo kujtim që do të ndante. Të nesërmen në mëngjes, arriti në qendrën tregtare gjysmë ore para orarit të caktuar dhe priti në parking. Kur pa Jakupin të ndalonte buburrecin blu dhe Elenën të zbriste nga makina, zemra i rrahu fort. Ajo vishte një fustan të thjeshtë pambuku dhe sandale të sheshta, flokët i kishte të lidhur në një topuz të lirshëm, dhe ishte më e bukur se kurrë. Por kishte diçka ndryshe tek ajo, një qetësi që Roberti nuk e mbante mend ta kishte parë më parë. Përshëndetje, tha ajo, duke iu afruar me një buzëqeshje të ndrojtur. Përshëndetje. Dukesh shumë bukur. Elena u skuq lehtë. Faleminderit. Ku do të hamë drekë? Roberti e çoi në një restorant italian në katin e dytë të qendrës tregtare, i njëjti lloj vendi ku shkonin zakonisht në vitet e para të martesës. Ndërsa prisnin të vinte ushqimi, ai i tregoi histori se si ishin njohur, për udhëtimin e parë që kishin bërë bashkë, për ditën kur ai i propozoi martesë në një plazh në Dhërmi. Elena dëgjonte gjithçka me vëmendje, duke bërë pyetje për detaje, duke u përpjekur t'i përshtaste informacionet me fragmentet e pakta të kujtesës që kishte. Herë pas here, Roberti shihte një shprehje përqendrimi në fytyrën e saj, sikur po përpiqej të kujtohej. Dhe si ishte rutina jonë? pyeti ajo, duke luajtur me makaronat në pjatë. Si i kalonim fundjavat? Roberti buzëqeshi, i entuziazmuar nga interesi i saj. Të pëlqente shumë të vizitoje kopshtin botanik të shtunave në mëngjes. Thoje se bimët të ndihmonin të relaksoheshe. Dhe gjithmonë shkonim në kinema të dielave pasdite. Qaje në të gjithë filmat, madje edhe në komeditë romantike. Me të vërtetë qaja në filma? Gjithmonë. Dhe zemëroheshe kur unë qeshja me ndjeshmërinë tënde. Roberti qeshi me rrëfimin e tij. Një herë, qave aq shumë duke parë Marley me saqë na u desh të dilnim nga kinemaja para se të mbaronte filmi. Elena qeshi gjithashtu, dhe për një moment Roberti u ndje sikur ishte kthyer në kohët e vjetra. Duket se kam qenë mjaft dramatike. Ti ishe intensive, tha Roberti, duke zgjedhur fjalët me kujdes. I ndjeje të gjitha gjërat shumë thellë. Ishte një nga gjërat që doja më shumë tek ti, buzëqeshja e Elenës u zbeh pak. Po ti? Si ishe me mua? Pyetja e kapi Robertin të papërgatitur. Ai gjithmonë e kishte parë veten si një burrë të mirë, të vëmendshëm dhe të dashur. Por për herë të parë, u përpoq të mendonte se si e shihte Elena atë. Unë kujdesesha për ty punoja shumë që ti të kishe gjithçka që doje. Gjithmonë doja që ti të ishe e lumtur. Po unë, a isha e lumtur? Roberti ndaloi, me pirunin e ushqimit në gjysmë të rrugës për në gojë. Ishte një pyetje e thjeshtë, por që e bëri të mendonte për gjëra që nuk i kishte konsideruar kurrë. Elena buzëqeshte në foto, merrte pjesë në programet që ai planifikonte, nuk ankohej kurrë për rutinën. Por a do të thoshte kjo se ajo ishte e lumtur? Mendoja se po, tha ai, me sinqeritet. Ti kurrë nuk the se nuk ishe. Elena tundi kokën, por Roberti e kuptoi se përgjigja nuk e kishte kënaqur plotësisht. Ata e mbaruan drekën duke folur për tema më të lehta, por pyetja mbeti pezull në ajër si një re. Kur Jakupi erdhi për të marrë Elenën, Roberti u ndje sikur kishte marrë pjesë në një test për të cilin nuk e dinte nëse e kishte kaluar. Elena e përshëndeti me një puthje në faqe, e falënderoi për drekën, dhe tha se ndoshta mund të shiheshin sërish javën tjetër. Elena, e thirri Roberti para se ajo të hynte në makinë. Ti mund të mos më mbash mend tani, por dua të dish se unë të dua. Të kam dashur gjithmonë. Dhe do të pres sa të jetë e nevojshme që ti ta kujtosh këtë gjithashtu. Ajo e shikoi për një moment të gjatë dhe Roberti pa diçka si trishtim në sytë e saj. Robert, nuk dua që të presësh për diçka që ndoshta nuk do të ndodhë kurrë. Dhe hyri në makinë duke e lënë Robertin vetëm në parking, me ndjesinë se kishte fituar një betejë por ishte ende shumë larg fitores së luftës. Atë natë, Roberti i telefonoi zonjës Silva dhe i tregoi për drekën. Ajo dëgjoi gjithçka në heshtje dhe pastaj bëri një pyetje që e la edhe më të shqetësuar. Robert, je i sigurt që dëshiron vërtet të rikuperosh Elenën që ishte më parë? Apo po përpiqesh të rikuperosh versionin e saj që ekzistonte në kokën tënde? Pyetja i bëri jehonë në mendje Robertit për orë të tëra. Ai donte Elenën përsëri, sigurisht. Por cilën Elenë? Atë që buzëqeshte në foto por ndoshta nuk ishte plotësisht e lumtur? Atë që pajtohej me gjithçka por kurrë nuk shprehte dëshirat e saj? Apo një Elenë të re, ndryshe, që ai ende nuk e njihte mirë? Për herë të parë që kur e gjeti gruan e tij, Roberti pyeti veten nëse ndoshta amnezia nuk kishte qenë vetëm një traumë. Ndoshta kishte qenë një arratisje. Dhe nëse po, çfarë thoshte kjo për martesën që ai mendonte se ishte e përsosur? Këto pyetje e munduan deri në agim, kur ai vendosi se nuk kishin rëndësi përgjigjet. Ajo që kishte rëndësi ishte se Elena ishte gjallë, ishte mirë, dhe ai do të bënte gjithçka për ta pasur përsëri. Edhe nëse kjo do të thoshte të zbulonte të vërteta për veten që preferonte të mos i dinte. Java kaloi ngadalë për Robertin, çdo ditë e ngarkuar me pritshmëri dhe ankth. Ai kishte rënë dakord të shihte Elenën sërish të shtunën tjetër, por këtë herë donte të bënte diçka ndryshe. Në vend që vetëm t'i tregonte histori për të kaluarën, donte t'i tregonte vendet që kishin qenë të rëndësishme për ta. Ndoshta të qenit fizikisht në vendet ku kishin ndërtuar kujtime mund të zgjonte diçka në mendjen e saj që fjalët vetëm nuk mund ta arrinin. Të enjten në mbrëmje, Roberti mori një telefonatë që do të ndryshonte gjithçka. Robert? Këtu Silva. Zëri i zonjës Silva ishte i dridhur, i ngarkuar me emocion. Më duhet ta shoh Elenën. Nuk mund të pres më. Është vajza ime, Robert. Vajza ime e vogël. Roberti e kuptoi plotësisht dëshpërimin në zërin e saj. Që nga e hëna, kur ai i tregoi për rigjetjen, zonja Silva kishte telefonuar çdo ditë duke dashur të dinte detaje, duke pyetur si ishte Elena, nëse ajo e kishte përmendur nënën, nëse kishte ndonjë shenjë se e mbante mend familjen. Pritja po e konsumonte gruan po aq sa e kishte konsumuar Robertin gjatë gjithë asaj kohe. Sigurisht, Silva. Do të shkojmë bashkë të shtunën. Ndoshta të të shoh ty do të zgjojë diçka tek ajo. Mendon se do të më njohë? Pyetja erdhi e ngarkuar me një shpresë të brishtë që ia theu zemrën Robertit. Nuk e di. Por ajo duhet të të njohë ty pavarësisht kujtesës, ti je nëna e saj. Të shtunën në mëngjes, Roberti kaloi nga shtëpia e zonjës Silva për ta marrë. Gruaja ishte dukshëm nervoze, duke luajtur me duart dhe duke kontrolluar pasqyrimin në pasqyrën e makinës çdo pesë minuta. Po sikur të mos dojë të më shohë? Po sikur ta tremb? Robert, ka më shumë se një vit që ajo është zhdukur nga jeta ime. Po sikur të zbulojë se unë ekzistoj dhe kjo ta bëjë edhe më konfuze? Roberti ngiste makinën ngadalë nëpër rrugët e Laprakës, duke u përpjekur të qetësonte zonjën Silva dhe veten. Ajo ka të drejtë të dijë se kush je ti dhe ti ke të drejtë ta shohësh vajzën tënde. Kur ndaluan para shtëpisë së thjeshtë, Roberti pa Jakupin duke punuar nën kofanon e një motori në garazhin e improvizuar pranë banesës. Mekaniku ngriti kokën, fshiu duart në leckë dhe iu afrua makinës me një shprehje të kujdesshme. Robert. Nuk e dija se do të sillje më shumë njerëz sot. Jakup, kjo është Silva Santos. Nëna e Elenës. Ndikimi i informacionit ishte i dukshëm në fytyrën e Jakupit. Ai shikoi nga Roberti te zonja Silva, duke përpunuar implikimet e asaj vizite. Nëna e saj, përsëriti, sikur po testonte fjalët. Mund ta shoh vajzën time, ju lutem? Zonja Silva doli nga makina me dinjitet, por Roberti e vuri re dridhjen në këmbët e saj. Jakupi tundi kokën dhe i shoqëroi deri te shtëpia. Gjatë rrugës, ai shpjegoi se Elena kishte dalë me Izabelën për të blerë përbërësit për drekën e së dielës, një traditë që ato e kishin zhvilluar në muajt e fundit. Ato duhet të kthehen së shpejti. Të ulur në dhomën e vogël por të ngrohtë, zonja Silva shikonte përreth duke u përpjekur të gjente gjurmë të së bijës në ambient. Në tavolinën e vogël të qendrës ishte një foto e Elenës me Izabelën në park, të dyja duke buzëqeshur sinqerisht. Në raft, disa libra që Roberti e dinte se Elenës i pëlqente t'i lexonte. Në mur, vizatime që Izabela i kishte bërë dhe që Elena i kishte ngjitur me dashuri. Ajo duket e lumtur këtu, murmuriti zonja Silva, më shumë për vete sesa për të tjerët. Po, u përgjigj Jakupi, me një butësi në zë që Roberti nuk e kishte dëgjuar ende. Lena solli dritë në këtë shtëpi. Për mua dhe veçanërisht për Izabelën. Vajza kurrë nuk ka pasur një figurë amtare, dhe Lena ajo thjesht u përshtat në rol sikur të kishte lindur për të. Fjalët e Jakupit e bezdisën Robertin më shumë se sa do të donte ta pranonte. Elena kurrë nuk kishte shfaqur një instinkt amtar kaq të fortë kur ishin të martuar. Ata kishin biseduar për fëmijë, sigurisht, por gjithmonë në mënyrë abstrakte, si diçka që do ta bënin një ditë. Roberti gjithmonë kishte menduar se Elena nuk nxitonte, se edhe ajo preferonte të priste. Por ndoshta ai e kishte gabuar. Ndoshta ajo thjesht po respektonte ritmin e tij. Tingulli i çelësit në bravë ndërpreu mendimet e tij. Elena hyri nga dera duke mbajtur çanta pazari, me Izabelën që fliste pa pushim pranë saj për ëmbëlsirën që do të përgatisnin. Kur pa Robertin, ajo buzëqeshi me mirësjelljen e edukuar që ai tashmë e njihte. Por kur sytë e saj u fiksuan te zonja Silva, Elena ndaloi plotësisht. Lena, Jakupi u ngrit, duke vënë re tensionin e papritur. Gjithçka në rregull? Elena po shikonte zonjën Silva sikur të kishte parë një fantazmë. I lëshoi çantat në dysheme, dhe Izabela filloi shpejt të mblidhte frutat që ishin rrokullisur. Unë të njoh ty, tha Elena, me zërin pothuajse një pëshpërimë. Zonja Silva u ngrit ngadalë, me lotët që tashmë i rridhnin nëpër fytyrë. Elena? Bija ime? Mami. Fjala doli nga goja e Elenës në mënyrë automatike, si një refleks. Dhe pastaj ajo filloi të qante. Roberti ndjeu një përzierje lehtësimi dhe xhelozie. Elena e kishte njohur nënën, edhe pse vagëll. Kujtesa e saj nuk ishte plotësisht e humbur. Por pse e kishte njohur zonjën Silva dhe jo atë? Nënë e bijë u përqafuan në mes të dhomës, të dyja duke qarë, ndërsa Izabela shikonte e hutuar skenën dhe Jakupi qëndronte i tensionuar, qartësisht i sikletosur nga e gjithë situata emocionale. Unë ëndërroj për ty ndonjëherë, tha Elena, ende në krahët e së ëmës. Një grua më e moshuar duke bërë puding në kuzhinë, duke kënduar një këngë që nuk e mbaj mend mirë. Asa Branca, pëshpëriti zonja Silva. Unë gjithmonë këndoja Asa Branca ndërsa gatuaja. Ti thoshe se ishte kënga jote e preferuar kur ishe e vogël. Elena u largua pak për të parë në fytyrën e së ëmës. Pse të mbaj mend ty dhe jo? Ajo shikoi Robertin, dhe jo atë? Dashuria e nënës është ndryshe, tha zonja Silva, duke i përkëdhelur fytyrën së bijës. Vjen nga një vend më i thellë, më primitiv. Edhe kur mendja harron, zemra ndonjëherë ende e di. Roberti u ndje sikur kishte marrë një grusht në stomak. Nëse dashuria e nënës ishte e paharrueshme, çfarë thoshte kjo për dashurinë që ai dhe Elena kishin ndarë? Kaluan pjesën tjetër të mëngjesit duke biseduar, zonja Silva duke treguar histori nga fëmijëria e Elenës, duke treguar foto të vjetra që kishte sjellë. Elena dëgjonte gjithçka me një vëmendje të uritur, sikur çdo histori të ishte një pjesë e një puzle që ajo po përpiqej ta bashkonte. Ti gjithmonë ke qenë kokëfortë, qeshte zonja Silva, duke treguar një foto të Elenës 5 vjeç, me krahët e kryqëzuar dhe fytyrën e vrenjtur. Një herë, vendose se do të vishje vetëm fustane të kuqe për një muaj të tërë. Nuk kishte rëndësi çfarë thosha unë, ti nuk lëshonje pe. Dhe funksionoi? pyeti Elena, duke buzëqeshur. Bleva shtatë fustane të kuqe të ndryshme sepse nuk e duroja më diskutimin e përditshëm. Elena qeshi, dhe Roberti vuri re se ishte hera e parë që e dëgjonte të qeshte që nga rigjetja. Ishte e njëjta e qeshur kristalore që ai e njihte, por kishte diçka më të lehtë në të tani, më spontane. Jakupi ishte tërhequr diskretisht në kuzhinë me Izabelën, duke i dhënë privatësi ribashkimit familjar. Roberti mund t'i dëgjonte duke folur me zë të ulët, Izabela duke bërë pyetje që ai nuk arrinte t'i kuptonte plotësisht. Elena, tha zonja Silva, duke u bërë më serioze, dua të dish se kurrë nuk ndalova së kërkuari. Roberti gjithashtu. Ne kurrë nuk hoqëm dorë nga ty Elena shikoi nga nëna e saj te Roberti, dhe për herë të parë që nga rigjetja, ai pa diçka të ngjashme me fajin në sytë e saj. Më vjen shumë keq, tha ajo. Që kam shkaktuar kaq shumë vuajtje. Nuk e mbaj mend se çfarë ndodhi, por e di që ju keni vuajtur për shkakun tim. Ti nuk ke pse të kërkosh falje, u nxitua të thoshte Roberti. Ajo që ka rëndësi është se ti je mirë, se je e sigurt. Por unë nuk jam më i njëjti person, apo jo? Elena që ju njihnit. Ajo disi vdiq, apo jo? Heshtja që pasoi ishte e rëndë. Ishte një pyetje që askush nuk donte t'i përgjigjej, por që të gjithë e kishin menduar. Ti je vajza ime, tha zonja Silva, më në fund. Me kujtesë apo pa kujtesë, ti gjithmonë do të jesh vajza ime. Dhe unë dua të njoh atë që je tani, jo vetëm të kujtoj atë që ishe. Elena buzëqeshi përmes lotëve. Unë do të doja t'ju njihja edhe ju. Të njihja historinë time. Ishte atëherë që ajo sugjeroi diçka që askush nuk e priste. Po sikur po sikur të përpiqesha ta ndaja kohën time? Të kaloja disa ditë me ju, disa ditë këtu? Ndoshta kështu mund të kuptoj se kush isha dhe kush jam tani. Propozimi i kapi të gjithë në befasi. Roberti ndjeu një valë shprese, por edhe shqetësimi. Jakupi u kthye nga kuzhina në atë moment, qartësisht duke e dëgjuar bisedën. Lena, je e sigurt për këtë? pyeti ai, me një shqetësim të sinqertë në zë. Duhet të provoj, Jakup. Ata janë familja ime e gjakut. Kam të drejtë t'i njoh. Dhe ata kanë të drejtë të njohin personin që jam bërë. Izabela u shfaq pas Jakupit duke i përqafuar Belin. Mami Lena do të ikë? pyeti me një zë të vogël dhe të frikësuar. Elena u ul në gjunjë para vajzës dhe i kapi duart e vogla në të sajat. Nuk do të iki, e dashur. Por do të kaloj disa ditë me këta njerëz që janë familja ime. Ashtu siç ti dhe babi jeni familja ime. Por do të kthehesh. Gjithmonë kthehem tek ti, Iza. Të premtoj. Izabela nuk dukej plotësisht e bindur, por tundi kokën. Roberti pa në fytyrën e vajzës të njëjtën frikë që ndjente ai, frikën e humbjes së Elenës nga ana tjetër. Ranë dakord që Elena do të kalonte dy javët e ardhshme duke alternuar midis dy shtëpive. Tre ditë në vilën e Robertit, tre ditë në shtëpinë e Jakupit, një ditë me zonjën Silva dhe një ditë për të vendosur se ku donte të qëndronte. Ishte një orar i çuditshëm, pothuajse bizar, por ishte më mirë se asgjë. Të hënën tjetër, Roberti shkoi të merrte Elenën për ta çuar në vilën ku kishin jetuar bashkë për pesë vjet. Gjatë rrugës, ai tregonte vende të njohura, restorantin ku kishin pasur takimin e parë, librarinë ku ajo kalonte orë të tëra të shtunave, spitalin ku ajo kishte lindur. Kur arritën në shtëpi, Roberti pa Elenën të shikonte fasadën madhështore me një shprehje që nuk arriti ta deshifronte. Ishte admirim? Frikësim? Nostalgji? Është e madhe, ishte gjithçka që tha. Shtëpia ishte vërtet mbresëlënëse. Tre kate, pishinë, kopsht me më shumë se 20 lloje të ndryshme lulesh. Roberti e kishte blerë duke menduar për të ardhmen, për fëmijët që do të kishin, për festat që do të organizonin. Tani, dukej e tepërt për dy njerëz që po njiheshin sërish. Brenda në shtëpi, gjithçka ishte saktësisht siç e kishte lënë Elena. Roberti nuk kishte prekur asgjë nga dhoma e saj, nga garderoba, nga produktet e bukurisë në banjo. Ishte si një faltore për një person që ishte zhdukur. Elena ecte nëpër dhoma si një e huaj që vizitonte shtëpinë e dikujt tjetër. Prekte objekte këtu e atje, shikonte fotot në mure, por asgjë nuk dukej se zgjonte një kujtim të rëndësishëm. Në dhomën e gjumit, ajo hapi dollapin dhe kaloi gishtat nëpër rrobat e varura. Unë i vishja këto rroba? E adhuroja atë fustanin blu, tha Roberti, duke treguar një fustan që ajo e kishte veshur në përvjetorin e fundit të martesës së tyre. Thoje se të theksonte sytë. Elena e hoqi fustanin nga varësja dhe e mbajti pranë trupit, duke u parë në pasqyrë. Është i bukur. Elegant. Por nuk duket i imi. Roberti ndjeu një therje trishtimi. Rrobat e shtrenjta, këpucët e markave, bizhuteritë që ai ia kishte dhuruar gjatë viteve. Gjithçka dukej e çuditshme për Elenën e tanishme, që vishte fustane të thjeshta dhe sandale të sheshta. Ditën e parë, Roberti u përpoq të rikrijonte rutinën që kishin pasur. E çoi Elenën për mëngjes në restorantin francez që ajo e adhuronte, për shëtitje në kopshtin botanik, për drekë në klubin që frekuentonin. Në çdo vend, ai tregonte histori, tregonte foto, përpiqej të zgjonte ndonjë lidhje. Në kopshtin botanik, Elena ndaloi para një peme ip të verdhë që ishte në lulëzim. Unë e njoh këtë pemë, tha ajo, duke prekur trungun. Roberti u entuziazmua. Ti vije këtu çdo javë. Thoje se ishte vendi yt i preferuar në Tiranë. Elena mbylli sytë dhe mori frymë thellë. Ka një aromë të njohur. Dhe kam përshtypjen se jam ulur nën këtë hije më parë. Uleshe. Sillje një libër dhe qëndroje këtu me orë të tëra. Ndonjëherë vija të të merrja dhe ti as nuk e vije re se kisha ardhur, ishe aq e përqendruar në lexim. Por edhe me këto imazhe të shkurtra familjariteti, Elena nuk dukej e lidhur emocionalisht me vendet. Ishte sikur ajo njihte skenarin e një filmi që e kishte parë shumë kohë më parë, por nuk e mbante mend historinë. Në mbrëmje, në krevatin e madh që ata e kishin ndarë për pesë vjet, Elena flinte në anën e majtë, duke lënë një hapësirë respektuese mes tyre. Roberti qëndronte zgjuar duke vëzhguar siluetën e saj në errësirë, kaq afër fizikisht dhe kaq larg emocionalisht. Ditën e dytë, Elena kërkoi të shihte albume fotosh. Ata kaluan gjithë pasditen në dhomën e ndenjes, Roberti duke rrëfyer çdo imazh, muajin e mjaltit në Karaibe, Krishtlindjet në familje, ditëlindjet, udhëtimet e fundjavës. Elena i kushtonte vëmendje çdo detaji, bënte pyetje për njerëzit në foto, për vendet që kishin vizituar. Dukesha e lumtur në këto foto, vërejti ajo, duke parë një imazh të ditëlindjes së saj të fundit, dy muaj para zhdukjes. Ti ishe e lumtur, u përgjigj Roberti automatikisht. Por pohimi tingëlloi i rremë edhe për të. Elena e shikoi me atë shprehje hetuese që ai po mësonte ta frikësohej. Si e di? Ti me të vërtetë pyesje nëse isha e lumtur, apo thjesht supozoje se po? Pyetja e çorientoi. Unë. Ti kurrë nuk the se nuk ishe. Po a thoja se isha? Roberti mendoi për një moment të gjatë. Elena kishte qenë gjithmonë një person i rezervuar me ndjenjat e saj. Ajo buzëqeshte, merrte pjesë në programet që ai planifikonte, pajtohej me vendimet që ai merrte. Por kur ishte hera e fundit që ajo e kishte verbalizuar lumturinë? Kur ishte hera e fundit që ajo kishte nisur një bisedë se si ndihej? Ti nuk ishe shumë e dhënë pas të folurit për ndjenjat, pranoi ai, më në fund. Dhe ti nuk pyesje. Nuk ishte një pyetje, ishte një konstatim. Dhe Roberti e kuptoi se ishte e vërtetë. Ditën e tretë, Elena ishte më e heshtur, më mendimtare. Në kohën e darkës, ajo kapi pirunin por nuk hëngri asgjë. Robert, tha ajo, pa e parë, dua të jem e sinqertë me ty, zemra i rrahu fort. Për çfarë? Për gjithë këtë. Për këtë përpjekje për të rikuperuar jetën tonë. Elena ngriti sytë dhe Roberti pa vendosmëri në ta. Unë nuk ndiej asgjë. Nuk ndiej dashuri, nuk ndiej lidhje, nuk ndiej mall. Shikoj këto foto dhe shoh dy njerëz që duken të lumtur, por nuk e mbaj mend të jem ajo grua. Dhe më e rëndësishmja, nuk jam e sigurt nëse dua të bëhem sërish ajo. Roberti ndjeu sikur toka i ishte hapur nën këmbë. Çfarë po thua? Po them se ndoshta Elena që ti njihje me të vërtetë ka vdekur. Dhe ndoshta kjo nuk është domosdoshmërisht një tragjedi. Heshtja u shtri mes tyre si një humnerë. Roberti donte të protestonte, donte të argumentonte, donte ta bindte se e kishte gabim. Por kishte një të vërtetë në zërin e saj që ai nuk mund ta kundërshtonte. Po Lena, pyeti ai, me zërin e ngjirur. Ti i do ata? Elena mendoi për një moment të gjatë. Ndihem si në shtëpi me ta. Ndiej se mund të jem ajo që jam vërtet, pa pasur nevojë të aktroj ose të përpiqem të kujtoj të jem dikush që nuk jam më. Izabela më quan mami dhe zemra ime mbushet me dashuri. Jakupi më shikon sikur jam e mjaftueshme, saktësisht siç jam. Këtu. Ajo shikoi përreth dhomës luksoze, këtu ndihem si një aktore që përpiqet të interpretojë një rol që ka harruar si ta bëjë. Roberti mbylli sytë, duke u përpjekur të përpunonte dhimbjen e fjalëve të saj. Dhe nuk ka asgjë që mund të bëj? Asnjë mënyrë për të të rifituar? Robert, tha Elena, zëri i saj më i butë tani, ti nuk po përpiqesh të më rifitosh mua. Ti po përpiqesh të ringjallësh një grua që nuk ekziston më. Dhe kjo nuk është e drejtë as me mua, as me ty, as me personin që jam bërë. Atë natë, Roberti fjeti në dhomën e miqve dhe Elena në dhomën kryesore. Të nesërmen, ajo bëri valixhet dhe u kthye në shtëpinë e Jakupit. Por para se të ikte, la një propozim që do të ndryshonte gjithçka. Dua të vazhdoj t'ju vizitoj. Dua të njoh nënën time, dua të di për historinë time. Por si Lena, jo si Elena. Nëse mund ta pranoni personin që jam tani, në vend që të përpiqeni të më transformoni në personin që isha më parë, ndoshta mund të ndërtojmë një marrëdhënie të re. Roberti qëndroi në hyrje të shtëpisë duke parë makinën e Jakupit të largohej. Elena e kishte bërë të qartë zgjedhjen e saj. Ajo nuk do të kthehej në jetën që kishin. Por ndoshta, vetëm ndoshta, ai mund të gjente një vend në jetën e saj të re. Atë pasdite, vetëm në vilën që papritur dukej e pushtuar nga kujtime të zbrazëta, Roberti ecte nëpër dhoma duke u përpjekur të kuptonte se çfarë kishte ndodhur. Ndaloi në zyrën ku kalonte pjesën më të madhe të kohës para zhdukjes së Elenës, duke parë tavolinën e mbuluar me letra të kompanisë, kompjuterin që nuk fikej kurrë, telefonin që binte në çdo orë. U përpoq të kujtonte bisedën e fundit të rëndësishme që kishte pasur me Elenën. Jo për fatura për të paguar apo angazhime shoqërore, por një bisedë të vërtetë, për ndjenja, për ëndrra, për frikëra. Nuk mundi. E kuptoi, me një shtrëngim në gjoks, se në vitet e fundit të martesës, ata ishin bërë dy të huaj të sjellshëm që ndanin të njëjtën hapësirë. U ngjit në dhomën e gjumit dhe hapi sërish garderobën e Elenës. Këtë herë, nuk pa vetëm rroba të shtrenjta dhe aksesorë elegantë. Pa uniforma të një jete që ndoshta ajo nuk e kishte zgjedhur, kostume të një personaliteti që ndoshta ajo e kishte krijuar për të kënaqur pritshmëritë e tij dhe të shoqërisë ku jetonin. Roberti mori celularin dhe i telefonoi Besnikut, shokut të tij më të mirë, për herë të parë në gati dy vjet. Robert? O burrë, mendova se nuk doje të flisje më me mua. Besnik, kam nevojë të të pyes diçka, dhe dua të jesh i sinqertë me mua. Sigurisht, fol. Elena para se të zhdukej a të dukej e lumtur? Heshtja në anën tjetër të linjës ishte zbuluese. Besniku ishte psikolog, kishte një sy të mprehtë për sjelljet njerëzore dhe kishte qenë mik i çiftit që nga fillimi i marrëdhënies. Robert, tha Besniku, më në fund, me të vërtetë do të dëgjosh përgjigjen? Më duhet ta dëgjoj. Elena gjithmonë më është dukur si një grua që po përpiqej të ishte e përsosur për ty ajo pajtohej me gjithçka, buzëqeshte gjithmonë, kurrë nuk i vinte në dyshim vendimet e tua. Por lumturia nuk është mungesë konflikti. Është autenticitet. Dhe unë nuk shihja autenticitet te Elena e viteve të fundit. Fjalët e Besnikut konfirmuan frikërat që Roberti kishte shmangur t'i përballonte. Elena kishte qenë gruaja e përsosur sepse kishte shtypur atë që ishte vërtet. Dhe tani që ajo kishte gjetur një version autentik të vetes, nuk donte më të kthehej në performancë. Çfarë të bëj, Besnik? Mëso të njohësh personin që ajo është tani. Dhe pyet veten nëse mund ta duash për atë që është vërtet, jo për atë që ti doje të ishte. Roberti e mbylli telefonin me më shumë pyetje sesa përgjigje. Por për herë të parë që nga rigjetja, filloi të kuptonte se ndoshta problemi nuk ishte humbja e kujtesës së Elenës. Ndoshta problemi ishte se ajo, më në fund, kishte gjetur veten. Pyetja që e mundonte tani ishte më komplekse se sa e kishte imagjinuar, a do të arrinte ta pranonte Lenën siç ishte, apo do të vazhdonte përjetësisht i dashuruar me fantazmën e Elenës? Dhe më e rëndësishmja, a kishte të drejtë të përpiqej të ndikonte në zgjedhjen e saj, duke e ditur se në anën tjetër ishte një fëmijë që e donte si nënë dhe një burrë që e pranonte saktësisht siç ishte? Këto pyetje do të bënin jehonë në mendjen e tij për një kohë të gjatë, ndërsa ai përpiqej të zbulonte nëse dashuria e vërtetë do të thoshte të luftoje për dikë apo ta lije atë person të lirë të zgjidhte lumturinë e vet dy javët në vijim ishin një periudhë provash dhe përshtatjesh për të gjithë të përfshirët. Elena mbante rutinën e saj të alternimit midis shtëpive, por Roberti e vinte re se ajo ishte gjithnjë e më e sikletosur në vilë. Ajo merrte pjesë me mirësjellje në aktivitetet që ai planifikonte, u përgjigjej pyetjeve për të kaluarën, por kishte një distancë në rritje mes tyre që asnjë përpjekje nuk dukej se mund ta zvogëlonte. Zonja Silva, nga ana tjetër, po lulëzonte në marrëdhënien e ripërtërirë me të bijën. Elena e vizitonte nënën çdo të enjte dhe ato kalonin orë të tëra duke gatuar bashkë, duke dëgjuar muzikë të vjetër, duke shfletuar albume familjare. Lidhja mes tyre ishte e sinqertë dhe forcohej me çdo takim. Zonja Silva e kishte pranuar shpejt se e bija ishte tani një person tjetër dhe në vend që të përpiqej të rikuperonte të kaluarën, po ndërtonte një marrëdhënie të re në të tashmen. Elena sot më mësoi të bëj një kek me çokollatë që e mësoi nga Jakupi, i tregoi zonja Silva Robertit një pasdite të enjteje, kur ai kaloi për ta marrë. Është ndryshe nga receta që unë i bëja kur ishte fëmijë, por është e shijshme. Ajo është e lumtur, Robert. Vërtet e lumtur. Roberti i dëgjonte këto histori me një përzierje gëzimi dhe trishtimi. Gëzohej që Elena ishte mirë, por i dhimbte të kuptonte se kjo lumturi nuk e përfshinte atë. Më keq akoma, filloi të pranonte se ndoshta nuk e kishte përfshirë kurrë. Të premten në mëngjes të javës së dytë, Roberti vendosi të provonte një qasje tjetër. Në vend që ta çonte Elenën në vende që frekuentonin bashkë, donte t'i tregonte hapësira të shtëpisë që ndoshta do të zgjonin kujtime më të thella dhe intime. Elena, i tha gjatë mëngjesit, ka një dhomë në shtëpi që ti ende nuk e ke parë që kur je kthyer. Ajo ngriti sytë nga pjata, kureshtare. Cila? Roberti hezitoi. Ishte një rrezik, por ndoshta ishte i nevojshëm. Dhoma që përgatitëm për për fëmijën tonë të ardhshëm. Shprehja e Elenës ndryshoi në mënyrë delikate. Nuk ishte njohje, por diçka e ngjashme me shqetësimin. Ne patëm një fëmijë? Jo. Por po përpiqeshim. Dhe ti kishe filluar të përgatisje një dhomë, në rast se. Roberti nuk e mbaroi fjalinë. E udhëhoqi Elenën nëpër korridorin e katit të dytë deri te një derë që kishte mbetur e mbyllur për më shumë se një vit. Kur e hapi, një erë myku dhe pluhuri i priti. Dhoma ishte saktësisht siç e kishte lënë Elena, mure të lyera me të verdhë të çelët, një krevat fëmijësh prej druri në qendër, një kolltuk gjidhënieje në cep, rafte me libra për fëmijë dhe arusha pelushi. Elena hyri ngadalë, sikur po shkelte në tokë të shenjtë. Kaloi gishtat nëpër krevatin e fëmijës, mori një arushë pelushi që ishte mbi komodinë. Unë e dekorova këtë? pyeti, me zërin më të ulët se zakonisht. Ti kalove javë të tëra duke zgjedhur çdo detaj. Doje të ishte e përsosur, neutrale, sepse donim të ishte surprizë nëse ishte djalë apo vajzë. Elena u ul në kolltukun e gjidhënies dhe mbylli sytë. Roberti pa një shprehje përqendrimi në fytyrën e saj, sikur po përpiqej të kujtohej. Duart e saj lëvizën instinktivisht drejt barkut, në një gjest që ai e njihte nga koha e shtatzënisë. Robert, tha ajo, me zërin që i dridhej, ndiej diçka të çuditshme këtu brenda. Si një mall për diçka që nuk e di se çfarë është. Çfarë ndodhi me foshnjën tonë? Pyetja që Roberti e kishte frikësuar që kur vendosi t'i tregonte dhomën. Ai e dinte se do t'i duhej t'ia tregonte përfundimisht, por ende nuk ndihej i përgatitur për t'i rijetuar ato ditë të tmerrshme. Ti e humbe foshnjën. Në muajin e katërt të shtatzënisë. Ishte ishte shumë e vështirë për ty për ne të dy. Elena hapi sytë ngadalë dhe e shikoi drejtpërdrejt, sikur mund të lexonte të vërtetën të shkruar në fytyrën e tij. Kur? Tri javë para se të zhdukeshe. Elena kaloi gishtat nëpër krahët e kolltukut, duke ndjerë teksturën e pëlhurës së butë që ajo e kishte zgjedhur posaçërisht për ninullat e natës. Si ndodhi? Më kujtohet më kujtohet dhimbja. Shumë dhimbje. Dhe ti që më thoje se gjithçka do të shkonte mirë. Roberti u afrua ngadalë, sikur ajo të ishte një kafshë e plagosur që mund të trembej. Ishte një të hënë në mëngjes. Do të dilnim për te mjeku, për ekografinë rutinë. Ti ishe e emocionuar, doje të zbuloje nëse mund të shihej gjinia e foshnjës. Por kur u ngrite nga krevati, ë. Kishte gjak, e plotësoi Elena, me zërin pothuajse një pëshpërimë. Shumë gjak. Po. Të çova me vrap në spital. Ti ishe e tmerruar, duke thënë se kishe bërë diçka gabim, se ndoshta kishe punuar shumë, se ndoshta nuk duhej t'i kishe mbajtur ata libra të rëndë për të organizuar bibliotekën e foshnjës. Elena u ngrit nga kolltuku dhe eci drejt krevatit, duke kaluar duart nëpër kangjellat e drurit. Dhe mjeku tha se nuk ishte faji im. Tha. Shpjegoi se këto gjëra ndodhin, se fetusi nuk po zhvillohej siç duhet. Se nuk kishte asgjë që mund të kishe bërë ndryshe. Roberti bëri një pauzë, duke kujtuar dhimbjen e tij të asaj dite. Ti e fajësove veten për javë të tëra. Heshtja që pasoi ishte e ngarkuar me një kuptim të dhimbshëm. Pjesët e puzleit më në fund u bashkuan. Trishtimi i pashpjegueshëm i Elenës në javët e fundit, distanca emocionale, të qarat e papritura që zonja Silva kishte përmendur. Më kujtohet, pëshpëriti Elena, me duart mbi bark. Jo qartë, por më kujtohet dhimbja. Fizike dhe emocionale. Më kujtohet të kem qenë në këtë dhomë, duke parë krevatin bosh dhe duke u ndjerë sikur bota kishte mbaruar. Roberti iu afrua, duke dashur ta ngushëllonte, por Elena ngriti një dorë që ai të ndalonte. Si reagove ti kur humbëm foshnjën? pyeti ajo. Pyetja e kapi Robertin të papërgatitur. Unë u mërzita gjithashtu, sigurisht. Por u përpoqa të isha i fortë për ty, jo, Elena tundi kokën. Si reagove me të vërtetë? Roberti u përpoq të kujtonte ato ditë të tmerrshme. Elena e kishte humbur foshnjën një të hënë në mëngjes. Ata po përgatiteshin të shkonin te mjeku për ekografinë rutinë kur ajo filloi të kishte gjakderdhje. Në spital, mjeku konfirmoi atë që të dy e dinin tashmë, nuk kishte më rrahje zemre. Unë thashë se mund të provonim sërish, pranoi Roberti, më në fund. Thashë se ishe e re, se do të kishim mundësi të tjera. U përpoqa të të bëja të shikoje drejt së ardhmes në vend që të ngecje në atë që kishim humbur. Elena e shikonte me një shprehje që ai nuk arrinte ta deshifronte. Dhe kur unë thashë se nuk doja të provoja sërish kaq shpejt, se kisha nevojë për kohë për të përpunuar humbjen? Roberti ndjeu një shtrëngim në gjoks. Ai e mbante mend atë bisedë, por në atë kohë e kishte interpretuar hezitimin e Elenës si frikë natyrale, diçka që do të kalonte me kohën. Unë thashë se sa më shumë të prisnim, aq më e vështirë do të ishte. Se ilaçi më i mirë për trishtimin do të ishte një shtatzëni e re. Dhe kur unë u përpoqa të flisja për ndjenjat e mia, se si ndihesha e zbrazët, se si kisha frikë se diçka nuk shkonte me mua. Çdo pyetje ishte si një goditje me thikë. Roberti kujtonte tani, me një qartësi të dhimbshme, se si i kishte minimizuar ndjenjat e Elenës, si ishte përpjekur të përshpejtonte shërimin e saj, si ishte bërë i paduruar me atë që e konsideronte një melankoli të tepruar. Mendova se po ndihmoja, tha ai, me zërin e thyer. Mendova se nëse ti nuk do të mendoje për këtë. Ti nuk më le të ndieja, e plotësoi Elena. Nuk më le të përpunoja humbjen e fëmijës tonë. Dhe kur kisha më shumë nevojë për ty, ti ishe i shqetësuar për të vazhduar përpara. Roberti u ul në dyshemenë e dhomës së foshnjës, me këmbët që i dridheshin. Elena, më vjen shumë keq. Nuk e dija, nuk e kuptoja. Dhe prandaj ika, tha ajo, më shumë për vete sesa për të. Jo me vetëdije, ndoshta. Por diçka brenda meje duhej të shpëtonte nga një vend ku dhimbja ime nuk ishte e vlefshme, ku ndjenjat e mia nuk kishin rëndësi. Ata qëndruan në heshtje për disa minuta, të rrethuar nga gjurmët e një ëndrre që nuk u realizua kurrë dhe që ndoshta ishte fillimi i fundit të martesës së tyre. Robert, tha Elena, duke u ngritur më në fund nga kolltuku, më duhet të iki. Më duhet të kthehem në shtëpi. Kjo është shtëpia jote, protestoi Roberti dobët. Jo. Shtëpia është aty ku pranohemi siç jemi, ku ndjenjat tona respektohen, ku na duan jo vetëm kur jemi të përshtatshëm. Elena shikoi përreth dhomës për herë të fundit. Kjo ishte shtëpia e Elenës që ti doje të isha. Jo e personit që jam vërtet. Roberti e ndoqi deri në dhomën kryesore, ku Elena bëri valixhet shpejt. Ajo mori vetëm rrobat që kishte sjellë nga shtëpia e Jakupit, duke lënë pas të gjitha veshjet e shtrenjta të garderobës së vjetër. Të lutem, u lut Roberti, mos ik kështu. Mund të flasim, mund të përpiqemi të kuptojmë më mirë. Robert, ti kalove tri ditë duke u përpjekur të më bindje të jem dikush që nuk jam më. Dhe tani që zbuluam pse më duhej të ikja herën e parë, ti ende do që unë të qëndroj? Elena e mbylli valixhen me vendosmëri. Nuk mund të jetoj në një marrëdhënie ku autenticiteti im shihet si një problem për t'u zgjidhur. Kur arritën në shtëpinë në Laprakë, Izabela vrapoi për të përqafuar Elenën sikur ajo të kishte qenë larg për muaj të tërë në vend të vetëm tri ditëve. Jakupi ishte në garazh, si gjithmonë, por Roberti vuri re se ai u lehtësua dukshëm kur pa Elenën të kthehej. Babi, mami Lena u kthye. Ajo solli kukullat që i dha xhaxhi Roberti, bërtiti Izabela, duke e tërhequr Elenën për dore brenda në shtëpi. Roberti e vëzhgoi skenën me zemrën të shtrënguar. Lehtësia me të cilën Elena përshtatej në atë dinamikë familjare, buzëqeshja e sinqertë që shfaqej në fytyrën e saj kur ishte me ata njerëz, mënyra se si i lironte supet sapo shkelte në atë shtëpi të thjeshtë. Jakupi u afrua, duke fshirë duart në leckë si gjithmonë. Gjithçka në rregull? pyeti, duke shikuar nga Elena te Roberti. Tani po, u përgjigj Elena, dhe Roberti e kuptoi se ishte e vërtetë. Ajo me të vërtetë ishte më mirë atje, me ta. Jakup, tha Roberti, duke mbledhur guximin për një bisedë që e kishte shtyrë prej javësh, mund të flasim? Vetëm për vetëm? Dy burrat ecën deri te punishtja e vogël e improvizuar në garazh. Mes veglave të vjetra dhe pjesëve të motorëve, ata më në fund patën bisedën që të dy e dinin se ishte e nevojshme. Era e vajit dhe metalit binte në kontrast me intensitetin emocional të momentit. Roberti vëzhgoi Jakupin duke organizuar disa çelësa francezë në banak, duke kuptuar se lëvizjet e burrit ishin një mënyrë për të përballuar nervozizmin. Ti e do atë? pyeti Roberti drejtpërdrejt, pa e zgjatur. Jakupi ndaloi së organizuari veglat dhe shikoi drejtpërdrejt në sytë e Robertit. Po. Thellësisht. Prej sa kohësh? Që nga dita e parë që ajo i buzëqeshi Izabelës. Që kur pashë se si u kujdes për vajzën time kur as nuk e mbante mend se kush ishte. Jakupi u mbështet në banak, duke zgjedhur fjalët me kujdes. E di, Robert, kur Lena erdhi këtu, ajo ishte e thyer. Jo vetëm nga amnezia, por kishte një trishtim të thellë tek ajo, sikur një pjesë e shpirtit të saj ishte plagosur shumë kohë para aksidentit. Roberti gëlltiti me vështirësi. Çfarë lloj trishtimi? Lloji që vjen kur dikush ka kaluar shumë kohë duke pretenduar se është diçka që nuk është. Ajo qante në gjumë, ndonjëherë. Dhe fliste në gjumë se ndihej e zbrazët, se nuk dinte se kush ishte vërtet. Jakupi fshiu duart në leckë, një zakon që Roberti tashmë e kishte vënë re se e bënte kur ishte i menduar. Por dalëngadalë, duke jetuar këtu, duke u pranuar thjesht siç ishte, ai trishtim iku. Ajo lulëzoi, e di? Si një bimë që më në fund mori dritën e duhur. Roberti ndjeu një shtrëngim në gjoks. Dhe ti kurrë nuk u përpoqe të përfitoje nga dobësia e saj? Kurrë. Përgjigjja erdhi e shpejtë dhe e prerë. I ofrova strehë, kujdes, respekt. Kurrë nuk e kam presionuar për asgjë. Kur kuptova se po dashurohesha, u tregova shumë i kujdesshëm për të mos ndikuar në vendimet e saj. Izabela kishte nevojë për një figurë amtare dhe Lena natyrshëm e mori këtë rol. Ndjenjat e mia erdhën më pas si pasojë e asaj që pashë, një grua bujare, e dashur, autentike. Dhe ajo të përgjigjet? Jakupi shikoi nga dritarja e ndotur e garazhit, ku mund të shihnin Elenën duke luajtur me Izabelën në oborrin e vogël. Dielli i pasdites krijonte një aureolë të artë rreth tyre. Sinqerisht? Nuk e di. Ajo ka dashuri për mua, kjo është e qartë. Kujdeset për mua kur jam i sëmurë, buzëqesh kur arrij në shtëpi pas një dite të vështirë, shfaq afeksion në shumë mënyra të vogla dhe domethënëse. Dhe e adhuron Izabelën sikur të ishte bija e saj e gjakut. Ai bëri një pauzë, duke kaluar dorën nëpër flokët e thinjur. Por nëse është dashuri romantike këtë vetëm ajo mund ta thotë. Dhe unë kurrë nuk e kam pyetur drejtpërdrejt sepse nuk dua ta presionoja. Roberti e admiroi sinqeritetin dhe durimin e burrit. Si arrin të jetosh me këtë pasiguri? Sepse ajo që kemi tashmë është më shumë se sa kam ëndërruar të kem në jetë. Izabela është e lumtur, ka një nënë që e do unë kam një partnere që sjell paqe dhe gëzim në shtëpinë tonë. Nëse një ditë ajo vendos se dëshiron diçka më shumë, ose diçka ndryshe, do ta respektoj. Nuk do të përpiqem ta mbaj të lidhur. Nëse ajo zgjedh të qëndrojë me ty, do ta pranosh që ndoshta një pjesë e zemrës së saj do t'i përkasë gjithmonë të kaluarës që ajo e humbi? Pyetja e befasoi Jakupin. Ishte bujare dhe e dhimbshme në të njëjtën kohë, duke ardhur nga burri që po humbiste gruan që donte. Robert, nëse ajo zgjedh të qëndrojë me mua, do të jetë sepse dëshiron të jetë këtu, në të tashmen, duke ndërtuar diçka të re. E kaluara që ajo humbi përfshin dhimbje, traumë, një version të saj që ndoshta kurrë nuk ka qenë plotësisht e lumtur. Nëse ndonjë pjesë e zemrës së saj ende mbart dashuri për atë që ti ishe për të, e pranoj këtë. Por nuk do të konkurroj me fantazmat. Dhe as ti nuk duhet. Roberti kuptoi se kishte mësuar më shumë për marrëdhëniet në 10 minutat e fundit me Jakupin sesa në vite martesë. Ti je një burrë më i mirë se unë, pranoi ai. Nuk jam më i mirë. Thjesht kam mësuar se dashuria e vërtetë nuk është pronësi, por liri. Lena ma mësoi këtë. Kur u kthyen në shtëpi, gjetën Elenën në kuzhinë duke përgatitur darkën me Izabelën. Ishte një skenë e thjeshtë shtëpiake, por që rrezatonte një paqe që Roberti nuk e kishte përjetuar kurrë në vilën e tij luksoze. Robert, e thirri Elena, do të hash darkë me ne? Ishte një ftesë e ngarkuar me simbolikë. Roberti pranoi dhe për herë të parë u ul në tryezën e thjeshtë të kuzhinës si një i ftuar në jetën e re të Elenës, jo si dikush që përpiqej të pretendonte pronësi mbi të. Gjatë darkës, Izabela tregoi për shkollën, për vizatimet që po bënte për të dekoruar dhomën e saj dhe të mami Lenës. Jakupi foli për një makinë të vjetër që po restauronte. Elena ndau histori nga vizitat te nëna e saj, nga recetat që po mësonte, nga librat që po lexonte. Roberti kuptoi se për herë të parë që nga rigjetja, ai po njihte me të vërtetë atë që ishte bërë Elena. Jo Elenën që ai mbante mend, jo Elenën që donte të rikuperonte, por Lenën, një grua që kishte gjetur gëzim në gjërat e thjeshta, që kishte zbuluar dashurinë amtare që ndoshta nuk e dinte se e kishte, që kishte mësuar të shprehte ndjenjat e saj pa frikën e gjykimit. Pas darkës, ndërsa Elena po vinte Izabelën për të fjetur, Roberti dhe Jakupi qëndruan në dhomën e vogël, duke pirë kafe dhe duke biseduar për futboll, punë, jetën e përditshme. Ishte e çuditshme, por Roberti ndihej më i relaksuar në atë shtëpi sesa ishte ndjerë prej muajsh. Kur Elena zbriti pasi vuri Izabelën për të fjetur, ajo u ul në divan midis dy burrave dhe bëri një njoftim që askush nuk e priste. Dua që të dy ta dini se kam marrë një vendim se si dua ta organizoj jetën time tani e tutje. Roberti ndjeu zemrën t'i rrihte fort. Ky ishte momenti që e kishte frikësuar dhe pritur me të njëjtën masë. Dua të vazhdoj të jetoj këtu, me Jakupin dhe Izabelën. Kjo është shtëpia ime, kjo është familja ime. Ajo shikoi Robertin para se të vazhdonte. Por gjithashtu dua të mbaj një marrëdhënie me ty dhe me nënën time. Jo si ish-burrë dhe ish-grua që përpiqen të rikrijojnë të kaluarën, por si njerëz që kujdesen për njëri-tjetrin dhe që ndajnë një histori. Roberti u përpoq të përpunonte atë që ajo po thoshte. Nuk ishte pajtimi që ai kishte shpresuar, por as nuk ishte ndarja totale që ai e kishte frikësuar. Çfarë do të thotë kjo saktësisht, pyeti ai. Do të thotë se ti gjithmonë do të jesh i mirëpritur këtu. Do të thotë se dua që ti të njohësh personin që jam tani, dhe që unë dua të njoh personin që ti mund të jesh kur nuk po përpiqesh të rikuperosh diçka që ka kaluar. Elena bëri një pauzë, duke e parë në sy. Do të thotë se do të përpiqemi të ndërtojmë një formë të re marrëdhënieje, të bazuar në atë se kush jemi sot, jo në atë se kush ishim dje. Jakupi kishte qëndruar i qetë gjatë gjithë deklaratës, por Roberti pa në fytyrën e tij një shprehje paqeje dhe pranimi. Po ne? pyeti Roberti, duke bërë një gjest të vagëllt midis tij dhe Elenës. Nuk ka më ne në kuptimin romantik, tha Elena, me butësi por me vendosmëri. Ajo pjesë e historisë sonë mbaroi kur Elena që ti njihje u zhduk. Por mund të ketë një formë të re lidhjeje, nëse je i gatshëm ta pranosh. Roberti ndjeu lotët t'i digjnin pas syve. Nuk ishte ajo që kishte ëndërruar gjatë gjithë atyre muajve të kërkimit, por ndoshta ishte më mirë se sa ta humbiste Elenën plotësisht. Po ti, e pyeti Jakupin. Si ndihesh me gjithë këtë? Jakupi shikoi Elenën me aq shumë dashuri në sy saqë Roberti ndjeu një therje ziliqeje dhe admirimi në të njëjtën kohë. Lena është një grua e lirë për të bërë zgjedhjet e saj, tha Jakupi. Nëse ajo zgjedh të ndajë kohën dhe dashurinë e saj midis disa njerëzve që e duan, unë vetëm mund të ndihem me fat që jam njëri prej tyre. Elena buzëqeshi dhe kapi dorën e Jakupit, dhe Roberti pa në atë gjest të thjeshtë më shumë intimitet dhe lidhje sesa ai dhe Elena kishin ndarë në vitet e fundit të martesës së tyre. Robert, tha Elena, ti duhet të vendosësh nëse mund ta pranosh këtë. Nëse mund të më duash si mik, si familje, pa pritur që unë të bëhem sërish gruaja jote. Sepse unë nuk do të kthehem pas. Roberti shikoi përreth dhomës së thjeshtë, gruan që e kishte dashur dhe humbur, burrin që e kishte gjetur dhe strehuar, fotot e një vajze që tani e quante Elenën nënë. Ishte kaq ndryshe nga gjithçka që ai kishte planifikuar për jetën e tij, por kishte një autenticitet atje që jeta e tij e mëparshme nuk e kishte pasur kurrë. Mundem mundem të vij t'ju vizitoj ndonjëherë? Të njoh më mirë se kush jeni si familje? Gjithmonë, u përgjigj Elena pa hezitim. Por vetëm nëse premton se nuk do të përpiqesh të më ndryshosh, nuk do të përpiqesh të më bindësh të kthehem, nuk do të konkurrosh me atë që kemi ndërtuar këtu. Roberti mori frymë thellë. Ishte një ofertë bujare, duke pasur parasysh gjithçka që kishte ndodhur. Ai mund të vazhdonte të ishte pjesë e jetës së Elenës, edhe pse në një formë krejtësisht të ndryshme nga ajo që kishte imagjinuar. Pranoj, tha ai, dhe për herë të parë prej muajsh, u ndje në paqe me një vendim. Atë natë, Roberti u kthye në vilën e tij të zbrazët me një zemër që ishte e thyer por gjithashtu, në një farë mënyre, e shëruar. Elena ishte gjallë, ishte e lumtur, ishte e sigurt. Dhe ndoshta, vetëm ndoshta, ata mund të ndërtonin diçka të re mbi rrënojat e asaj që ishte humbur. Ai nuk e kishte rikuperuar gruan e tij, por ndoshta kishte fituar diçka edhe më të vlefshme, shansin për të njohur me të vërtetë personin që ishte bërë Elena, dhe për të zbuluar se kush mund të bëhej ai vetë kur të ndalonte së jetuari në të kaluarën dhe të fillonte të pranonte të tashmen. Gjashtë muaj kaluan që nga ajo natë vendimtare në shtëpinë në Laprakë, dhe jeta kishte gjetur një ritëm të ri për të gjithë të përfshirët. Roberti e kishte shitur vilën në jug të Tiranës dhe ishte transferuar në një apartament më të vogël dhe më të ngrohtë në komunën e Parisit, afër zonjës Silva. Vendimi i kishte befasuar të gjithë, përfshirë edhe atë vetë, por kishte kuptim në një mënyrë që ai ende po mësonte ta kuptonte. Ishte një e shtunë me diell në mëngjes kur Roberti parkoi makinën para shtëpisë familjare që tashmë e njihte përmendësh. Në muajt e fundit, këto vizita ishin bërë pjesë e rutinës së tij. Jo më si burri i dëshpëruar që përpiqej të rikuperonte gruan e humbur, por si dikush i interesuar sinqerisht për të qenë pjesë e jetës së përditshme të atyre njerëzve që Elena tani i quante familje. Jakupi e priti në derë me një tundje koke, duart tashmë të ndotura me graso edhe pse ishte vetëm ora 9 e mëngjesit. Robert. Arrite herët sot. Lena dhe Izabela ende po bëjnë petulla. Ishte mbresëlënëse se si marrëdhënia midis dy burrave kishte evoluar. Ajo që filloi si një tension territorial ishte shndërruar në një miqësi të sinqertë, të ndërtuar mbi respektin e ndërsjellë dhe dashurinë e përbashkët për Elenën dhe Izabelën. Roberti kishte mësuar shumë për mekanikën në muajt e fundit, duke ndihmuar Jakupin me restaurimet e makinave të vjetra në fundjavë. Në këmbim, ai e kishte ndihmuar Jakupin të organizonte financat e punishtes së vogël dhe madje i kishte gjetur disa klientë të rinj përmes kontakteve të tij të biznesit. Çfarë po restauroni sot? pyeti Roberti, duke ndjekur Jakupin deri në garazh. Atë buburrecin e vitit 1978 që erdhi javën e kaluar. Pronari do t'i bëjë një surprizë së bijës që diplomohet në fakultet. Jakupi zbuloi një makinë blu të çelët që ishte me motorin të çmontuar plotësisht. Do t'i hedhësh një sy? Duart e tua janë më të pastra se të miat. Roberti buzëqeshi dhe përveshi mëngët e këmishës. Kishte diçka terapeutike në punën me duar, në riparimin e diçkaje të prishur dhe në shikimin e saj të kthehej në jetë. Ishte shumë ndryshe nga puna abstrakte e ndërtimit që ai bënte prej vitesh. Babi. Xhaxhi Robert. Izabela u shfaq me vrap nga kuzhina, me gojën të ndotur me reçel dhe një buzëqeshje rrezatuese. Në muajt e fundit, ajo kishte filluar ta quante Robertin xhaxha natyrshëm, pa ia sugjeruar askush. Për Robertin, ai titull i thjeshtë do të thoshte më shumë se çdo kontratë biznesi që kishte nënshkruar ndonjëherë. Përshëndetje, princeshë. Si janë petullat? Mami Lena tha se mund të hash me ne, por duhet të lash duart së pari sepse i ke të ndotura nga makina. Roberti qeshi. Mami Lena ka të drejtë, si gjithmonë. Të takoje Elenën në kuzhinë ende i shkaktonte një therje emocioni Robertit, por ishte një emocion tjetër tani. Jo më dhimbja e dëshpëruar e humbjes, por diçka më e ngjashme me mirënjohjen. Mirënjohje që ajo ishte mirë, që ishte e lumtur, që ai mund të ishte pjesë e kësaj lumturie në një mënyrë të re. Mirëmëngjes, Robert, tha Elena, duke u kthyer nga sobë me një shpatull në dorë. Kishte veshur një përparëse me lule që zonja Silva ia kishte dhuruar dhe kishte miell në hundë. Shpresoj të jesh i uritur, sepse Izabela këmbënguli të bënte petulla për një ushtri. Gjithmonë jam i uritur për petullat e tua, u përgjigj Roberti, dhe kuptoi se ishte e vërtetë. Ushqimi i shtëpisë që përgatiste Elena kishte një shije shtëpie që ai nuk e kishte provuar kurrë më parë. Gjatë mëngjesit, Izabela tregoi për projektin e shkencës që po bënte për shkollën mbi ciklin e ujit. Elena foli për kursin e gatimit që kishte filluar në një shkollë teknike aty pranë, një ëndërr që e kishte zbuluar vetëm së fundmi. Jakupi komentoi për punishten, e cila po ecte aq mirë saqë po mendonte të punësonte një ndihmës. Po ti, Robert, pyeti Elena, duke i vendosur edhe një petull në pjatë. Si po shkojnë gjërat në punë? Roberti i kishte reduktuar në mënyrë drastike orët e tij në kompani, duke deleguar më shumë përgjegjësi te stafi i tij dhe duke u fokusuar vetëm në projektet që e interesonin vërtet. Në fakt, kam një lajm të ri. Kam vendosur të filloj një projekt të ri. Ai tregoi për idenë që po e piqte prej javësh, të përdorte përvojën e tij në ndërtim për të zhvilluar banesa sociale me cilësi në lagjet periferike. Ishte një projekt që kombinonte përgjegjësinë sociale me qëndrueshmërinë ekonomike, diçka që i jepte një qëllim të vërtetë punës së tij. Sa fantastike, Robert, tha Elena, me sytë që i shkëlqenin nga entuziazmi i sinqertë. Ti gjithmonë ke qenë i zoti në ndërtimin e gjërave të bukura. Tani do të ndërtosh gjëra të bukura që gjithashtu bëjnë një ndryshim në jetën e njerëzve. Ishte lloji i mbështetjes që Roberti nuk e kishte marrë kurrë prej saj gjatë martesës, dhe ai e kuptoi se ishte sepse tani ajo e shihte vërtet siç ishte, jo si versionin e idealizuar të burrit të suksesshëm që ai përpiqej të ishte më parë. Pas mëngjesit, ndërsa Jakupi u kthye në garazh dhe Izabela doli të luante me fqinjët, Roberti dhe Elena qëndruan në kuzhinë duke larë enët bashkë. Ishte një aktivitet i thjeshtë që ata e kishin zhvilluar gjatë muajve, një moment bisede të qetë që gjithmonë i afronte. Robert, tha Elena, duke tharë një pjatë, mund të të pyes diçka? Sigurisht. A je i lumtur? Dua të them, me jetën tënde siç është tani? Ishte një pyetje që ajo ia bënte herë pas here, dhe Roberti e dinte se vinte nga një shqetësim i sinqertë. Elena ndihej përgjegjëse që i kishte shkatërruar jetën që ai kishte planifikuar, edhe pse ai ia kishte shpjeguar shumë herë se ajo, në fakt, e kishte liruar nga një jetë që nuk ishte vërtet e tija. Jam më i lumtur se sa kam imagjinuar ndonjëherë se mund të isha pasi të humba, u përgjigj Roberti sinqerisht. Jo në mënyrën që prisja, jo në mënyrën që planifikova. Por po, jam i lumtur. Elena buzëqeshi, dhe Roberti pa në atë buzëqeshje një paqe që ajo nuk e kishte shfaqur kurrë gjatë martesës. Ndonjëherë ndihem fajtore që jam kaq e lumtur gjithashtu. Sikur të mos kisha të drejtë, pas gjithë asaj që ndodhi. Elena, Roberti ndaloi së lari enët dhe u kthye për ta parë drejtpërdrejt, ti meriton gjithë lumturinë e botës. Dhe ajo që kemi tani është më e mirë se ajo që kishim më parë. Është e vërtetë. Në atë moment, zonja Silva erdhi për drekën e së dielës, një traditë që ishte vendosur natyrshëm në muajt e fundit. Ajo sillte gjithmonë një ëmbëlsirë shtëpie dhe histori për fqinjët e pallatit që i argëtonin të gjithë. Robert, i dashur, e përshëndeti ajo, duke e puthur në faqe. Si është biznesmeni ynë social? Zonja Silva ishte përshtatur me konfigurimin e ri familjar me një mençuri dhe bujari që i impresiononte të gjithë. Ajo e trajtonte Robertin si bir, Jakupin si një dhëndër të dashur dhe Izabelën si mbesën që nuk e kishte pasur kurrë. Për të, familja nuk përcaktohej nga dokumentet apo traditat, por nga dashuria dhe prania. Gjatë drekës, të përgatitur me gjashtë duar në kuzhinën e vogël, ata biseduan për planet e javës. Izabela kishte një prezantim në shkollë të enjten dhe donte që të gjithë të ishin të pranishëm. Elena kishte caktuar një takim me koordinatorin e kursit të gatimit për të diskutuar mundësinë e bërjes së një praktike në restorante. Jakupi ishte i emocionuar sepse buburreci i javës së kaluar ishte gati dhe pronari do të vinte ta merrte të hënën. Dhe të shtunën që vjen, njoftoi zonja Silva, dua që të gjithë të vini në apartamentin tim. Do të bëj atë lazanjën që Elena e adhuronte kur ishte fëmijë. Dua të shoh nëse ende i pëlqen. Ishte mbresëlënëse se si zonja Silva arrinte të krijonte momente lidhjeje midis të kaluarës dhe të tashmes së Elenës pa i detyruar kujtimet apo pa krijuar presion. Ajo e kishte kuptuar intuitivisht se jeta e re e së bijës nuk e fshinte historinë e mëparshme, por gjithashtu nuk duhej të kufizohej prej saj. Pas drekës, ndërsa të rriturit pinin kafe në dhomën e vogël, Izabela solli një album fotosh që po e montonte vetë. Ishin foto të kohëve të fundit, të gjashtë muajve të fundit, që tregonin evolucionin e familjes që ata kishin ndërtuar. Roberti shfaqej në shumë prej tyre, duke ndihmuar Jakupin në garazh, duke luajtur me Izabelën në park, duke biseduar me Elenën në kuzhinë, duke qeshur me zonjën Silva gjatë drekave të së dielës. Shiko këtë këtu, xhaxhi Robert, Izabela tregoi një foto ku Roberti po e mësonte të përdorte një çelës francez, të dy me shprehje të përqendruara. Mami Lena tha se ti nuk dije asgjë për mekanikën kur erdhe këtu, por tani mund ta ndërrosh një gomë vetë. Roberti qeshi, duke kujtuar se sa i ngathët ishte me vegla në fillim. Është e vërtetë. Babi Jakupi është një mësues shumë i durueshëm. Dhe shiko këtë, Izabela ktheu faqen, duke treguar një foto nga festa e ditëlindjes së Elenës muajin e kaluar. Roberti kishte organizuar një surprizë të thjeshtë në oborrin e shtëpisë, me drita krishtlindjesh të varura në pemën e manit dhe një tortë që zonja Silva e kishte bërë. Elena shfaqej në foto duke qeshur, e rrethuar nga njerëzit që donte, me një shprehje lumturie të pastër që Roberti nuk e kishte parë kurrë gjatë viteve të martesës. Kjo është fotoja ime e preferuar, tha Elena, duke marrë albumin. Sepse tregon se si dashuria mund të ketë shumë forma të ndryshme. Roberti shikoi sërish foton dhe kuptoi se ajo kishte të drejtë. Aty ishin pesë njerëz që e donin njëri-tjetrin në mënyra krejtësisht të ndryshme, dashuria amtare midis Elenës dhe Izabelës, dashuria romantike diskrete por e thellë midis Elenës dhe Jakupit, Dashuria filiale e ripërtërirë midis Elenës dhe zonjës Silva, dashuria miqësore besnike që ishte rritur midis Robertit dhe Jakupit, dhe dashuria e transformuar por e vërtetë që ende ekzistonte midis Robertit dhe Elenës. Robert, tha Jakupi, kam një propozim për ty, të gjithë e shikuan, kureshtarë. Jakupi nuk ishte nga ata që bënin njoftime dramatike. Punishtja po rritet dhe kam nevojë për dikë që të kujdeset për pjesën administrative. Dikush që kupton nga biznesi, që di të merret me furnitorët, që mund të më ndihmojë të zgjerohem në mënyrë të organizuar. Ai bëri një pauzë, duke parë Robertin. Nuk po ofroj bamirësi. Po ofroj një partneritet. Ti do të hyje me kapital dhe njohuri biznesi, unë me ekspertizën teknike dhe klientelën e krijuar. Roberti mbeti i befasuar. Ishte një propozim krejtësisht i papritur, por që kishte kuptim në një mënyrë që ai nuk e kishte konsideruar më parë. Je i sigurt për këtë, Jakup? Absolutisht. Kam folur tashmë me Lenën për këtë. Ajo mendon se do të ishte e mrekullueshme të punonim bashkë zyrtarisht, në vend që ti vetëm të më ndihmosh në mënyrë joformale në fundjavë. Elena tundi kokën, duke buzëqeshur. Mendoj se do të bënit një ekip të mirë. Dhe do të ishte mirë për Izabelën të të kishte pranë më shpesh gjatë javës. Roberti shikoi përreth tryezës, këta njerëz që ishin bërë familja e tij në një mënyrë që ai nuk e kishte imagjinuar kurrë. Propozimi i Jakupit përfaqësonte më shumë se një mundësi biznesi. Ishte një ftesë për t'u integruar edhe më thellë në atë jetë që ata po ndërtonin bashkë. Pranoj, tha ai, duke i zgjatur dorën Jakupit. Por me një kusht. Cili? Dua që një pjesë e fitimeve të destinohet për një fond për Izabelën. Për fakultetin, për ëndrrat e saj, për çfarëdo që ajo do të dojë të bëjë në të ardhmen. Jakupi ia shtrëngoi dorën fort, dhe Roberti pa lot në sytë e burrit që ishte bërë shumë më tepër se një kunat apo ortak. Ishte vërtet një vëlla. Izabela u hodh nga karrigia dhe e përqafoi fort Robertin. Tani do të punosh me babin çdo ditë? Dhe do të mund të më marrësh nga shkolla kur ata të jenë të zënë? Nëse mamaja dhe babi yt të lënë, po. Sigurisht që po, tha Elena, me zërin e emocionuar. Ti tashmë je pjesë e rutinës sonë. Tani vetëm do të jetë zyrtare. Atë pasdite, pasi zonja Silva iku dhe Izabela doli të luante në shtëpinë e një shoqeje, Roberti, Elena dhe Jakupi u ulën në oborrin e vogël për të biseduar për detajet e partneritetit. Por biseda shpejt kaloi në tema më personale. Robert, tha Elena, kam menduar shumë për atë që më pyete disa muaj më parë. Për nëse do të mund të isha e lumtur duke e ditur se kam shkaktuar kaq shumë vuajtje. Roberti e mbante mend pyetjen. Ishte në një nga vizitat e para pas vendimit të Elenës, kur ai ende po përpunonte dhimbjen e ndarjes përfundimtare. Dhe cili ishte përfundimi yt? Që vuajtja është pjesë e jetës. Ajo që ka rëndësi është se çfarë bëjmë me të. Elena shikoi Jakupin, pastaj Robertin. Ti mund të ishe hidhëruar, mund të ishe përpjekur të më detyroje të kthehesha, mund ta kishe bërë bashkëjetesën tonë të pamundur. Por zgjodhe të rritesh, zgjodhe të transformohesh, zgjodhe të ndërtosh diçka të re. Roberti mendoi për muajt e fundit, se si kishte ndryshuar jo vetëm nga jashtë, por edhe nga brenda. Nuk kisha shumë zgjidhje. Ju më mësuat se dashuria e vërtetë nuk është pronësi. Dhe ti na mësove se është e mundur të rifillosh pa e fshirë të kaluarën, e plotësoi Jakupi. Kur erdhi nata, Roberti u përshëndet me ndjesinë se jeta e tij më në fund kishte gjetur vendin e duhur. Nuk ishte jeta që ai kishte planifikuar, por ishte jeta që ishte i destinuar të jetonte. Gjatë rrugës për në shtëpi, ndaloi në varrezat ku ishte një memorial i vogël për foshnjën që Elena e kishte humbur. Ishte një vend që ai e vizitonte herë pas here, jo nga trishtimi, por nga mirënjohja. Mirënjohje që ajo humbje, përfundimisht, e kishte çuar Elenën të zbulonte se kush ishte vërtet, dhe atë të zbulonte se kush mund të bëhej. Faleminderit, i pëshpëriti pllakës së vogël. Që na mësove se ndonjëherë duhet të humbasësh gjithçka për të gjetur atë që ka vërtet rëndësi. Tre muaj më vonë, punishtja Jakupi Roberti, restaurime dhe mekanikë, funksiononte plotësisht. Roberti kishte zbuluar një pasion për makinat e vjetra që nuk e dinte se e kishte, dhe Jakupi kishte mësuar për menaxhimin e biznesit në një mënyrë që nuk e kishte imagjinuar të ishte e mundur. Elena kishte arritur të bënte një praktikë në një restorant të njohur dhe po mendonte të hapte një biznes të vogël me ushqime shtëpie. Izabela kishte marrë nota të shkëlqyera në shkollë dhe fliste vazhdimisht se donte të bëhej inxhiniere mekanike si babi dhe xhaxhi Roberti. Në dhjetor, gati një vit pas rigjetjes, ata organizuan një festë Krishtlindjesh në shtëpinë në Laprakë. Zonja Silva solli miq nga pallati, Jakupi ftoi disa kolegë mekanikë, Elena thirri shoqet e kursit të gatimit, Roberti solli disa punonjës të firmës së ndërtimit që ishin bërë miq personalë. Izabela ftoi gjysmën e shkollës. Ishte një festë e zhurmshme, e gëzueshme, plot me njerëz që njiheshin në mënyra të ndryshme, por që përziheshin natyrshëm. Roberti vëzhgonte gjithçka nga një cep i oborrit, i mahnitur nga aftësia njerëzore për të krijuar familje aty ku ka dashuri. I menduar, iu afrua Elena, duke i ofruar një gotë me pije frutash. Po mendoja se sa qesharake është jeta. Dy vjet më parë, mendoja se e dija saktësisht se si do të ishte e ardhmja ime. Shtëpi e madhe, kompani e suksesshme, grua e përsosur, fëmijë në shkollat më të mira. Roberti qeshi me veten. Dhe tani shikoj gjithë këtë këtu dhe kuptoj se kurrë nuk kam qenë kaq i lumtur. Elena e vëzhgoi për një moment. Mund të të bëj një pyetje personale? Sigurisht. A më do ende? Romantikisht, dua të them. Pyetja e kapi në befasi, por Roberti kuptoi se përgjigja ishte më e thjeshtë se sa priste. E dua gruan që ti ishe, gjithmonë do ta dua. Por ajo grua nuk ekziston më. Dhe gruan që ti je tani e admiroj, e respektoj, e dua si familje. Por jo romantikisht. A është e çuditshme? Jo, buzëqeshi Elena. Është e shëndetshme. Është e vërtetë. Po ti? E di tashmë se çfarë ndjen për Jakupin? Elena shikoi brenda në shtëpi, ku Jakupi po përpiqej t'u mësonte disa miqve të luanin domino ndërsa Izabela ndihmonte duke u dhënë këshilla kontradiktore të gjithë lojtarëve. E di. E dua atë. Në një mënyrë që nuk e dija se ishte e mundur. Ajo bëri një pauzë. E di se cili është ndryshimi? Cili? Me të, nuk kam nevojë të jem e përsosur. Mund të jem tërësisht vetvetja, me të gjitha defektet, të gjitha komplikimet, gjithë rrëmujën që është të jesh njeri. Dhe ai më do saktësisht për këtë, jo pavarësisht kësaj. Roberti tundi kokën, duke e kuptuar plotësisht. Këtë kam mësuar edhe unë. Dashuria e vërtetë nuk ka të bëjë me gjetjen e dikujt të përsosur, por me gjetjen e dikujt të papërsosur por plotësisht të përputhshëm me papërsosmëritë tona. Ata qëndruan në heshtje të rehatshme për disa minuta, duke vëzhguar festën, duke dëgjuar të qeshurat, duke ndjerë gëzimin e sinqertë që pluskonte në ajër. Robert, tha Elena, më në fund, faleminderit. Për çfarë? Që nuk hoqe dorë nga unë, por edhe që mësove kur të ndaloje së luftuari kundër asaj që u bëra. Që më le të ikja dhe, në të njëjtën kohë, gjete një mënyrë për të qëndruar. Roberti buzëqeshi, duke ndjerë një paqe të thellë të instalohej në gjoks. Faleminderit që më mësove se ndonjëherë, humbja e asaj që mendojmë se duam është e vetmja mënyrë për të gjetur atë që na nevojitet vërtet. Atë natë, pasi të gjithë ikën dhe shtëpia u rregullua, Roberti u përshëndet me familjen siç bënte gjithmonë, me një puthje në faqe të Elenës, një përqafim me Jakupin dhe një puthje në ballë të Izabelës, e cila gjithmonë këmbëngulte të qëndronte zgjuar derisa ai të ikte. Shihemi nesër, xhaxhi Robert, tha ajo, e përgjumur por duke buzëqeshur. Shihemi nesër, princeshë. Dhe Roberti e dinte se kishte shumë të nesërme përpara, plot me mundësi që ai kurrë nuk i kishte imagjinuar, por që ishin më të bukura dhe më të vërteta se çdo plan që kishte bërë ndonjëherë. Të dashur dëgjues, shpresojmë që historia e Robertit, Elenës, Jakupit dhe Izabelës t'ju ketë prekur thellë në zemër. Nëse jeni emocionuar me këtë udhëtim mbi kuptimin e vërtetë të dashurisë, mbi pranimin e humbjeve dhe zbulimin se ndonjëherë ato na çojnë në vende edhe më të bukura se sa imagjinonim, lini pëlqimin tuaj më poshtë. Abonohuni në kanalin tonë dhe na tregoni në komente se cili moment i historisë ju ka prekur më shumë, ishte rigjetja përmes syve të pafajshëm të vogëlushes Izabela? Zbulimi i dhimbshëm por çlirues për foshnjën e humbur? Apo ndoshta transformimi i Robertit, i cili mësoi se të duash me të vërtetë do të thotë ta lësh personin të lirë të jetë ai që është vërtet? Çdo ditë, ne sjellim histori intensive si kjo, që eksplorojnë cepat më të thellë të shpirtit njerëzor, që flasin për shanse të dyta, për familjen që formohet nga dashuria dhe jo vetëm nga gjaku, për mënyrën se si është e mundur të rindërtohet jeta mbi rrënojat e ëndrrave që nuk u realizuan. Takohemi këtu sërish nesër, me një histori tjetër që do të luajë me emocionet tuaja dhe do t'ju bëjë të reflektoni mbi marrëdhëniet dhe zgjedhjet tuaja. Ju presim.